vëzneruar me në mrama, sonte do të flasim për dy ekstreme të jetës Kosovë. Për që di, Kosova është ose fort e mirë, ose fort jo e mirë. Kosovën ose e gjejmë në majet botës, ose në fund pusit. Për këtë arsye, për me folë qysh është ndjenja me unë gjitë në majet botës, e kam ftu Uta Ibrahimin. Kjo është shqiptarja e parë e cila e ka shkel kulmin e botës. Uta Ibrahimi, Uta mirë se erdhe. Rama, si qeta? Po ashtu, për mos me mbet bashkë, pra për të folë edhe për ekstremin tjetër, për një profil tjetër të kosovarve, pak më vonë do të flasim edhe për Lavdri Muaxherin. Ky i ri i cili ka përfundu të luftu për ideologji të cilën krejt bota e ka shpall terroriste me mjetet dhe metoda jo njerëzore, si që kemi pa në për foto e video të shpërndara nga vet ai edhe nga përkrasit e ti, e përfaqëson një ekstrem tjetër me cilën Kosova është u përball kohëve të fundit. Ajo që na ka bot meremi me profilin e mercenarëve kosovar të Isisit, të cilët në emër të religionit e të paqes prejnë koka e pushkatojnë të burgosur pa gjykim, është fakti se në momentin kur Lavdri Muaxheri është shpalli vdekur, Bashkësia Islame e Kosovës edhe Ministri Lutfi Zharku kanë shprej ngushlime, kanë shprej dhe mshuri për vdekjen e ti. Çka tregon kjo? A do me thonë kjo që biku i mbështet ata që prejnë koka? A do me thonë kjo që politikanët tonë, si qifti i Lutfi Zharkut, është në gjendje që për disa vota, me tregu që skena politike e Kosovës ka simpati për ata të cilët krejt bota i ka shpallë terrorist? Mos harani, jemi në kohën kur Kosova është duke u përpjek me gjetë mënyrën e duhur për me i trajtu të rinjtë dhe të reja të cilët duke ra pre e manipulimeve, përfundojnë si mish për top të organizatave terroriste të cilat më së paku i shërbejnë islamit edhe muslimanve. Për këtë pak më vonë, e tash t'i kthemi asaj për cilin Kosova krenohet, Uta Ibrahimi në 8848 metra lartësi mbidetare, veç prej 2016, dikon rrët 200 persona e ka lënë kryt atje, e ti flamurin ton në maje të botës. Qysh? Ka qenë proces i gjatë, i ushtrimeve, i sakrificës, dhe pas shumë mundit, pas shumë mundimeve të krejtë kësaj kohe, arrita me dërgu, me që flamurin e kombit dhe flamurin e Kosovës, majnë matë lartë të botës, majnë Everest. E që se ki bo me të parën, e kemi pa, që qërshë është e ka bo me dytën, një herë onë gjitë herën e parë, Që që ka ndodhë tentimi i parë, ta shojmë videon me tentimin e parë për mungjit në Mount Everest. Qka ke bo kure ke po këtë kohë? Qka mendove? Fillimisht, kemi tentu bashkë me Tendi Shërpën, guidën e ekipës, kemi tentu me unë gjitë me datë 20 maj të vitit 2017, në këtë vetë. Pasit që kemi marrë informata prej kampit bazë, se moti ka me marrë mirë, edhe na kemi vazhdu prej kampit 2 në kampin 3, dhe prej kampit 3, kjo është një video që është bo prej kampit 3 në kampin 4, Pak para se me mri në kampin 4, kampi 4 është në 8.000 meta lartësimi detare, na kanë informu prej kampit bazë, na veç edhe ishim tu përbal me erë shumë të fort, dikun era dit ka qenë 50 km në orë. Kemi marrë informacion se ditën e nesërme, ditën e tentimit të majës, fryma nuk është qyshe kemi parashiku 40 km në orë, mirë po fryma o pritë kemi korë 80 km në orë. Po ju unisët? Po, na unisëm deri në kampin e 4. Kampin e 4 zakonisht pushohet rreth 4-5 orë, edhe pastaj vazhdohet deri në maje. Kështu që ne e pak para se me mri në kampin e 4, kemi vendosë më këthy prap në kam 2, përshka këse e dishëm që sigurisht të nesërmën nuk ka me pas të maje, përshka këtë ere së fort. Ka pas ekipet cilat kanë shku atje nalt në kampin 4. Qëka e ndodhja të në? Ka pas shumë thymjet të tendave, kanë qëndru 2 ditë, sepse
njëjtën, apo adet nuk kanë mujtë me unë gjithë e maje, kështu që kam vazhdu me najtë edhe një dit tjetër, kam pas shumë probleme shëndetësore, po adet edhe ka pas vdekje të 2-3 personave, përshka këtë edhe mungesës oksigenit, se ju ka hargjuhet oksigenit, sepse na për një gjithje planifikojmë sa duhet oksigen. Kështu që ne kemi vendosë më këthy, dhe jemi këthy në kampin 2, kemi pas 2 mundësi, Guida ose tash edhe një mik shumë i mirë i imi Tendi më ka thoni kena dy mundësi u tani, mundësi e kena me pushu një dit, edhe mundësia tjetër është me këthy në base camp, në kampin bazë, edhe me pushu 3 dit, edhe pasaj me provu me datën 26 më ngjit, mirë po dritaret ose koha e ngjitjes ishtë gjithmonë jo shumë e sigurt, ose ishtë as pak e sigurt, sepse koha ndryshe ke gjatë gjithë. Edhe vendimi ke i joti, ka me shku? Po, vendimi ke i imi. E vendimi ishte? Isha lodhë shumë. E di, aty ka qenë një moment ku kom bisedu edhe me motrën në telefon, edhe kom lyp për krahje, njëtën kohë kom bisedu edhe me kampin bazë dhe me gjimin. Kom lyp pak motiv, përshka këse jëmë konë shumë e lodhën. Edhe në lartësi 6500 metra, ku edhe është kampi dytë, është shumë e vështirë me mbledhe në gjithë, përshka këse veç është lartësi shumë e lartë edhe trupi e ka shumë të vështirë me mu për mbledhe në gjithë. Kështu që kom vendos me tentu majën me njëherë pas një dite. Me datën 19 maj, kemi pushu një ditë, të më thonë, në kampin 2. Ajo ditë ka qenë për mu gjatë gjithë kohës kom nejtë në tenë brenda. Jo më shu shumë mirë, gjatë gjithë kohës kom pi ujë, edhe të nesër më në prapë kemi vazhdu për në kampin 3, kampin 4 dhe dherin maje. Po, veç ka qeni moment kur ke vendos me zbrit poshë, se natyrisht një ekspedite t'il nuk është bashkë si me dollë edhe me shëtit në gërmija në qabrat. Mënte verest, koha dhe rezice, të shohin plagën e kësaj lufte për utën. Today we are at 10th of April. Yeah, 10th of April, and here we are on the high camp, second high camp, 5,400, and yesterday at 9th of April, me and Tendi we went to for the training, and for seeing the trail for the client, for the route for the client, together with some porters and assistant guide, and yeah, of course me as assistant guide together with Tendi. So after we arrived, me and Tendi, we were connected with the rope as normal, as usually how we are training and climbing, and Tendi walked first to go up on the col, and I was the second. So we were trying to clean the route, Tendi was trying to clean the route, and then the rocks, they started to move, so it happened that I was under two very big rock, and my hand was a big rock was here and my hand was here, because I was with the rope like this connected with the rope with Tendi, and Tendi was somewhere upper higher and a little bit far, and then when everything started to move, I started to go down. And then I somehow get stuck with my fingers, with my hand, and then I took it out. And when I took it out, I ran down, like 2-3 steps down, and then I jumped to the glacier. But I couldn't move that much because we were connected with the rope. And and the funny thing was, the Tendi said, "Uta, come up." And I said, "Huh? No, I think you should go down." And I didn't know what's happening on my fingers. We were laughing. I felt pain, but I thought it just a little bit. And then I took it out the glove, and it was bleeding. But there are two fingers inside. Yeah, these two. This one. I felt sad, but then at the same time I feel lucky, because it could be worse, and we are here to experience things. And for me, if I have to choose between staying down on the tent or going up again and having the same thing, I will go up again, because I'm not here to stay on the tent or do nothing. I'm here to climb mountain and
things like this happen in the mountain. Kalzomi edhe një herë që ta gishta, gishta që i kibro? Tash cila kan, gishta ken? Tash të vequ dyat. A, dyat, a? Kan kalu. Që ka vera isha? Të ishe hajtë se i kom edhe te tjera, qysh, po, e po ata... Qysh që shtu po dukësh? Në alëci edhe me një përpara një ekspedite qatë gjatë edhe me qatë shumë mund edhe me shumë sakrificë mbrapa, e vetëmja mënyrë për ti me jetë përpara ishë energjia pozitive. Kështu që nuk ka pas ditë që jëmë konë keqë ose jëmë konë në mërzitën ma shumë se 2 orë ose 3 orë, se kemi pas momente normalisht. Mirë, po përshka kësa i toge, me gjitha te, je njeri që e ki ditë që për me ushnosh gishtat dush me shku poshtë në spital edhe ke shku? Po, kam shku poshtë spital, kam zbrit për një 2 ditë. Përshka kësa ditë ovonu ekspedita jote e mrimjes në Everest, përshka kësë të mjekimit të gishtave? Na këtu, faktikisht, kjo ka qenë fillim e ekspeditës, kështu që ka qenë në muajin e parë kur ka ndodhë. Ekspedita ka fillu me një region tjetër, këtu është regioni Hinku Valley, ku kemi qenë bashkë me një ekip të jordanezeve. Përshka kësa aklimatizimin edhe trajnimi nuk e kom bo në Beske, mirë po kom fillu në Hinku Valley, Trejov, pas taj kom vazhdu në për pjesë tjera të Himalajeve, edhe në fund kom bri në Everest. Mosdash më këthy, përshka këse në lartësit në doja mbidetare nuk shërohën plagët, kështu që po të kisha najtë në, ajo ka ndodhë diko në 6200 metra lartësit mbidetare, po të kisha najtë aty, këto plagë nuk ishën mshelë asë njëherë, po mendojnë, sa gjatë rrenë naltë nuk në bjullën, kështu që dush më shku poshtë, fillimisht kom shku... Gjaku jo në shqiptarët dherë 6200 metra. Po, vala, pike aty. Pike, ja? Po, ka qenë moment shumë i trishtum se atje një lëndemi vogël i të farë do dash në gjesht tash në kom gjatë shumë për me te kalu edhe ka shumë njeshe nëse lëndohën edhe duen me i kry ekspeditat edhe më këthy në shpe. Edhe unë veç kur isha njës me... Idejnë që kom e mri dheri në maje edhe kom u këthy shnosh. Kom qenë shumë, kom pas besim. Edhe nuk dojsha edhe më këthy, dojsha me luftu që ata. Jemi të folë për trishtime, shikus në rume, në gjohë utën mëti edhe sohere kom po, është dukë që shtu. Trim nesh, e bus qeshun, por që qësh dukët, kur shemben gurët edhe kur shembet orteku i borës në pik të kërkohit. Tendi? No problem. We are very high, no problem. Tendi? It's on the side of the mountain, and not here. Sure? Yeah, it's 500. Just take the jackets. Tendi? Get the pants. Okay. Get me my pants. Where are your pants? Just put in case. Take it. A lot of broken. Do you think they're not coming here? No. Huh? No. Po, që është për duke tash, kur për sheh qatë moment? Po, të rishtona dhe tash. Qa ke menu që është të ndodhë utë? Para se me, kjo ka qenë në Makalu region, është pjesa 2 të ekspeditës, ku unë ju kom bashku grupit e Zvicramve, për me ungjit në maje një opa. Edhe fillimisht, dërisa arë dhe kipa tjetë, ne i keshim diku një 50, edhe na vendosëm bashkë me tendin, me shku në kampet të larta, për mu trajnu edhe mu aklimatizu, edhe në ndërko e analizeshë majën edhe terenin, përshka këse ishë majë që nuk ishë në gjitë nëherë prej asë një alpinisti, asë në palit, asë të huj, kështu që ishë majë për hetë parë. Edhe na dojshë me analizu pak rrugën se ka kemi me shku. Kjo e rrugëre? Rrugëre, po. As guida jote si kësh bua këtë rrugë? Jo, është rrugëre. E pse morët qëtë rrugë? Përshka këse kemi dasht me bo... Normalisht, alpinistët mas një kohë, përveç që i nxjesin maje tjera, tentojnë me gjithë rrugë të reja, ose me nxjitë maje tjera të reja. Në Himalaje janë me qindra maje të cilat nuk janë gjithë asë njëherë, përshka këse ka shumë maje.
Dhe vështirësive të ndryshme. Kjo ka qenë një maje vështirësi 6, që i bjen që niveli është kogja i vështirë. E cili është maj vështiri? 10, apo qështë? Me numra, jo, derin 8, no, derin 8. Po. Ka qenë kogja maje vështirë, maje kombinume me borë, me akull, me gurë. Kështu që na vendosëm me shku në afër majës edhe i kalum dy kampet. Kampi fundit aty që u patë video ajo tenda, ka qenë diku në 5500 meta lartësimi dhjetore. Edhe na vendosëm tendën, mirë po në Himalaje, ku do që vendosë tendën, u dashka me mendu shumë mirë ku përvendosë edhe me analizu terenin për shkak se Himalajet janë si malë në krye me sipër edhe gjatë gjithë kohës bin ose gur ose akullnaje. Na vendosëm tendën, ishëm shumë sigurt që tenda është në venin e duhur, edhe po të njëjtën ditë shkum në 6000 metra për më u trajnu, edhe u kthym dikon ora 3. Edhe aty është momenti kur na henëm tendë dhe fillum me zi sup, kemi qenë veç unë edhe tendi. Ka qenë kogja e vështirë për shkak se na u ka dashur mi baje gjitha pajiset vet, domethënë komplet rrobat e tendën e ushqimit, dikon rreth 25 kg ka qenë çanta. Po. Edhe edhe në atë moment, unë nuk e di, nuk muj me përshkru kështu, shumë është për mu pjesa ma emocionale, kretë kësa ekspedite ka qenë ajo pika aty, unë komendu që ma... Tyra jote, kur se kom poqë shtu? Ma më fundu binda që je prej gjakut e mishit, vesë të e poqët fata. Po, e vërtet është, unë nuk kom pas në herë në moment një që kom thonë që kjo është fundi jetës edhe vishë dësha... Qa ke mendu që pëndodhë që atë moment? Unë e disha që përbinë ngurë. Keme përfundu nën borë? Po, përshkak se për 5 minuta ka ratë tonë kohën ngurë. Edhe nuk ishtë probleme vishë gurëve mirë, po gurëtë kur binë prej latësive të ndaja, ato shkaktojnë shumë damet e poshtë. Na ishëm 300 metra afer gurët i cili po bike. Na realisht nuk e shishëm, dhe qa ishtë probleme ma e madhe dhe sikleti ma e madhe ishtë për mu që nuk e shisha qka ashtu andrejtim tonin. Përvec se e ndëgjeshëm zhurëmën edhe gjatë gjithë kohës kështë rënditje më renda. Edhe kritë që ka komendu, ka qenë me dalë jashtë, dhe isha bile, po dalë jashtë, edhe në të merë bora, po në t'jëm jashtë. Unë isha pak ma e lirë dhe pak ma e lirë me vepru nëse duhet me vrapu, se me ikë, edhe pësë s'kishe, nuk shishëm ku gjithë se ishë krejt mjegull, edhe nuk ishe pa mundër me mendu, ose me tentu me ikë dika tjetër. Kështu që na u ka dash me pritë, prej orës 3 me zdit, derit nesëm anë ora 4 më nxesit, kur është zbarë dita, të në kohën ka ragurt, edhe na ka dash me prit, edhe me pase qka ka ndodhë. Na shta mujna me krasu, për shemë fotografia 18, që për me pa pak ma mirë me ditë qka po foljem. Fotografia 18 është fotografia, këtu kemi kampu një ditë për para, për para se me ragurt, edhe ma ndej fotografia 19, këto është fotografia që i guri që aty tendën ku e kena pasë, këto guri nuk shihet, do me thonë krejtë e ka marë. Ka ra gurt, ka ra në liqen glacier. Do me krejtë ka përshihet dhe ka qenë borë për para? Krejtë ka përshihet dhe ka qenë borë. E na një ditë për para kemi kampu këto. E tash, kur është dikush trim, edhe trishtot, po mas trishtimit edhe mrin me u gëzu. Që momentin kur Uta Ibrahimi mrin majet majes, po edhe, po të falenderojmë, shumë krejt që ki mri edhe me i boqë të gjirime amatore, se s'kishim ujtë me nda kërë moment me ty. Falimderit shumë që na i kivi s'jel, ta shoj momentin kër mrin majet majes. Halo. Gjama dani, gjama bia. Gjama dani, bia, bia. Shoba, ishë pri, rështë zëmë qipëtëlija. Rështë zëmë qipëtëlija, përsa e madhe. Ishë pri, gjama dëni, gjama di. I have too much power. Kosovo should do something for me. Found Everest, the highest.
have the Albanian girl. The Kosovo citizen. It's too cold. Wait. I'm going to go outside. Wait. What do you need to say? Flamurin Gjia, për një moment thash, po ta merë era, flamurin, po të shkën. E mojësha fërk. Si astronaut për dukësh, mu që është të Po, pak ato të pesha. A kemri në hon, Everest? Pak si në hon për dukët, se pre atje e nalt. Ut, a ka qenë mashtirë me mësu që të nepalezin shokun të në Guiden me Knugja Madonin, a ka qenë mashtirë me mërin Everest? Ska qenë e fësirë me mësu Shqip, për shka kështë gjuha aty në, e ke shumë letë me pranu, me kuptu fjallin edhe mande me thonë. Kena mbri, unë e kom su ma pak, a i kam su ma shumë gjuhë në Shqipe, se unë e po mdo këtë insistoj shumë ma shumë. Kështu që kemi shkëmby përveç plët një urive tjera që kemi pasë. Ti patriote, kështu dy flamura, po? Po, po dy flamura. I maj me zemër me veti. Pse? Të dytë? Sepse është flamuri kombit edhe është flamuri shtetit e, pavarësisht që kena, shumë shpesh kena edhe me zveti, unë shumë shpesh kom edhe konflikt me ato se çka Kosova, Shqipëria, mirë po prapë se prapë unë i maj dytë me veti. Besojnë dytë flamurit. E pom udhëtimin ton edhe ditorin e videove, tash apo më kallëzon, çka kanë qenë pengesat edhe sfidat më të mëdha në çtë ekspeditë për ty? Përveç vështirësive, për shkak se na unë kom rri edhe më herët më ngjit në Himalaje, kom qenë edhe 10 orë ku e kom bo një trajnim për ngjitje teknike dhe aklimatizim. Kom kalu dikun 5 javë në për muaje të ndryshme. Muaja më e lartë atëherë ka qenë 6000 metra lartësi mbi dritare. Kështu që për mua ka qenë teknikisht edhe psikikisht ka qenë shumë më e lehtë mu përball me ngjitjen e Everest, për shkak se kom ditë çka po mpret për brenda 3 muajve. Tu ja nis prej ushqimit, fjetjes, ujit edhe domethënë gjithçka që ka bën atje është ndryshe për asaj që e bën ana për ditë këtu. Po ashtu je larg familjes, larg shoqënis, je larg sanave të përditshme, punës, telefonit, edhe domethënë un për gati se 2 muaj gjysmë nuk kam pas internet ose s'kam pas komunikim, të vetmi komunikim që kam pas ka qenë me motrën. Pa Facebook 2 muaj gjysmë? Po, pa Facebook. Ka qenë për shkakun Basecamp ka kushtu interneti diku 20 euro dita, po unë s'kam dashur me pagu 20 euro ditën se nuk edhe kështu që nuk kom vendosë mësë me bo. Qka s'ki pos, pedivit, qka ki pos, po duhe dhe mi ka lëzut që është duke të valzimi, shikuzve, që është duke të valzimi në mojet malit, ta shohim, se nuk është bashkë që s'munësh mi abo vetit qefin të këcy. Qka jeni të bo këtu? Ku jeni këtu? Këtu ka përfundu ekspedita e dytë, do më thë njëna rrugës të shku në Basecamp. Pre ekspeditës dytë me Zvicran deri në kampin bazë të Everestit, dikon i kemi kalu 3 ditë. Normalisht njështë i kalojnë dikon 8 ditë për me bo këtë rrugë, mirë po kemi qenë shumë përgaditun edhe vishë kemi qenë të aklimatizum. Edhe mos me konë edhe këto momentet nëjherë, nuk e di, që që këshëm kalu ndryshë ekspeditën, ka pas momentet tila, ka pas edhe ku kena këndu bashkë edhe kena valzu. Utë, kjo nuk është ekspedit e lirë, kushtën? Sa pare të kanë hargju, të ka kushtu kjo? Sa pare ka kushtu? Me vlera financiare nuk e di sa kështu ka kushtu, mirë po përkrahja, mu i me thonë sa ka marë përkrahje prej qeverisë Kosovës, përshka këse ekspedita gruaja shqiptare në Himalaje, është një projekt që ka fillu në djetor, edhe ka me vazhdu edhe gjatë 4 viteve të tjera, me maje të tjera në Himalaje. Kjo ekspedit është inicu prej Jimmy Begeja, është kryetari shëqatës Dajti në Shqipëri. Në ndërko, unë jam antare shëqatës Pashtriku nga Gjakova, kështu që më kam përkra edhe shëqata Pashtriku. Mirë po jo vetëm shëqata, gjithashtu edhe kretë komuniteti nga Shqipëria, komuniteti bjeshkatar nga Shqipëria dhe Kosova.
Qeveria e Kosovës, më saktisht... Mirë, Xhimi Begea për shumicën e publikut, veç ta sqarojmë, është alpinisti, grupi i cilit është ngjitur për herë të parë. Për herë të parë në Everest, po, para 6 viteve. Mirë. Së bashku me djalin. Ti je Gjilanit edhe jeton në Prishtinë. Qushtro aty më bu pjesë e grupit Pashtrikun, Gjakov, Kallxa? Unë kom shku me Pashtrikun për 3 vitet e fundit. Vazhdimisht kom dalë me Pashtrikun në mal. Kom shok atje, Valonin, Besnikun, kështu që kam energji shumë të mirë me ata njerëz, i du me zemër edhe knashta okay. Sërë që kojnë mal. Për hitë transparencës, dikur 20.000 euro t'i ka dhonë qeveria Kosovës edhe qaq edhe qeveria e Shqipërisë. Po. Qaq kushton kjo punë edhe ke shku 2 herë, 6 muaj për para mu aklimatizu. Po, ato 6 muaj për para kanë qenë financim komplet i shoqatës dajti, kështu se nuk ka pas të bëj me qeverinë e Kosovës. Okay. Qeveria, po du me shtu diçka, qeveria ka ndonë një fond, një fond 60.000 euro, dhe cila këtë fond, Qeveria Kosovës, Ministria Kulturës, Rinisë dhe Sportit, Komuniteti i Bjeshkatarëve të Kosovës, të përfaqësuar nga Federata Bjeshkatare Alpiniste e Kosovës, kanë vendosë që këtë fond me nda në po aqë numër të njerëzve sajën tuk e planifiku me shku në Everest. Fillimisht, numri i alpinistëve që kanë planifiku me shku në Everest ka qenë 6, mirë po për shkak të donacioneve, mungesës të donacioneve, 3 veta jonë tërhek, kështu që kemi me 3 veta tjerë, dhe mu më kanë taku 20.000 euro prej buxhetit të Kosovës. Ka pas edhe rrahje, njerëz që kanë pa, njerëz të urrejnë aeroport për këtë punë. Po, po. Fatkeqësisht, na jena bjeshkatar. Me të thonë drejten, kur e kom kuptu, në vitë që kom qenë atje. Edhe ka qenë shumë e fështirë, se na jena bjeshkatar edhe na duhet me ofru shembujt e tjertë, edhe na tentoj, na unë tentoj gjatë gjithë kohës me qenë, edhe pse ka njëherë jemi nervoz me jetën edhe nuk jena shumë rahat me sene që po ndodhin, mirë po na tentojna me shpërnda energji pozitive edhe më kohë një inspirim për gjeneratat e tjera. Në ndërkaq, ato rafjet... Po ka dhe politike dhe nërskonca utë në këtë komunitet, si duket, prej që ka po shohet? Nuk e di, unë jam njësë me shku në Everest. A bënë ty me të pyti qka provokative? Ti po thu që ju jeni pozitiv, ka njërë që thonjë ka dalë, se Uta nuk është bashkë njëri që lu në ekip, ka që vetë mi gra punës, edhe në këtë aspekt i ki gra jashtë ekipit. Një ekip ka shku pri Kosovës për ty vetave, ti ki gra me ekipin e Shqipnisë. Po, është e vërtit. Pse? Ekipa që ka shku në Everest këtë vitë, para 3 viteve na kemi qenë bashkë Mont Blanc, edhe aty kemi qenë ekip dikun prej 10 vetave. Do më thonë bashkë kemi qenë, ja? Po, të organizuar prej klubit Alpin Prishtina. Edhe? Pas taj, kërë na këthy, ekspedita par ka qenë ajo, dhe ideja ka qenë që na me vazhdo me ngjitit të tjera së bashku. Kërë jemi këthy, nuk kemi rahatu shumë relacion njëni me tjetërin, mirë po, për ngjitit në Everest, mu më është bo ftesa jo zyrtare me qenë pjesë e kësaj ekipe, edhe pastaj, pas një kohë, më kanë thonë nuk kena vendosë mësë me marë femra, përshka këse është ekspeditë shumë e vështirë. Edhe unë kom vendosë me gra punëve të mija, edhe kom vendosë me shkohet. Kush ka thonë që femrat smujnë me mri që është ekspeditë e vështirë? Kush? Ka thonë personat klubit Alpin Prishtina, kështu që... Djemta? Mu kanë dasht? Djemt? Po. Për këtë arsye, Uta është egoiste ose është vetjake. Unë nuk kam as kohë as energji me ju ndru për shtypjet e njerëzve, se mu do të migra punve, mu ka dash me ushtru, mu marrë me vetën, trajnimit me kry zakonisht i kombo vetë, mu marrë me punë, mu marrë me jetë, edhe mu marrë me projektin e Everestit. Edhe fatmirësisht, mas një kohë, kom taku Xhimi Begen, i cili ka qenë duke kërku një femën shqiptare që e ka vullnetin, dëshiren edhe energjin me realizu një projekt të tjilë, përshka këse tash pe kuptoj për 3 muj edhe për një 6 muj tjera që kom ushtru intenzivisht, sa shumë sane jo kom hum, po i kom lën anash në jetë, sa është një sakrificë, nuk është në gjitja në Everest, vish me shku në maja, me në qitë flamurin edhe më gëzdu për atë qenë, po është sakrificë, të vynë shumë mund, dugush milion, shumë sane anash, familjen, shoqërin, për me mri deri aty. Kështu që... Në fund, ti nuk je veç shqiptarja e parë, ti je kosovari i parë. Moshkull femën, ki mrima për para, si që ta që të kanë thonë, qikat është tirë për qika, po? Po, e vërte. Mirë, qka i kështë thonë qikave të reja, të cilave njejt ju thuët sot në Kosovë, ka dalë se ti qik nështë ta sëreni jëtë, se ti smunësh, nuk e ki renin që tashtë. Qka i kështë sugjeru? Unë tentoj, vazhdoj
me pas edhe debatet ndryshme në për klube, shoqata, cilët mësiren për me bo më abet edhe mi inspiru gjendratat e reja zakonisht. Edhe gjatë gjithë kohë si thëmë që femrat... Masi po flasim gjendratat të reja, po dojmë i kalëzhu fotografit ti kur ke qenë e re. Që atëherë ata ka bod, a kanë vazhdu, do më thëmë kjo me siguri së hera e parë që dikush të ka thonë je qike së mund është me bo. Momentit që ke lujt basketbol, ta shohim kur ki qene vogël, fotografit e utës që interesimin për sport e ke fillu si basketbolist e vogël. Qa je dosht ma spori me bo që atëherë? Ka qenë që kjo është një fotografi. Ku je qëtu? Këtu jam në salën e sporteve në Gjilan. Kemi fillu, kur kom qenë dikun 13 vjetë, kemi ushtru në përsalat shkollave fillore, përshkak se nuk kemi pas drejt me shqytzu salën e sporteve. Edhe fillim kemi qenë shoqe bashkë me një zotin Hamdi, Agjen Hamdi, trajneri ekipës, i cili na kam lidh qikave bashkë edhe na ushtrojke. Kemi pas shumë vështirësi përshkak se ka qenë edhe koha para luftës, edhe përshamu për me shku edhe mu këthy, ose ishtë nata, ose ishtë rëzik me lëviz, ose diçka nxeshme. Zakonisht për krahja, në fillim nuk ka ardhë asë prej prendve, asë prej njerëzve tjerë, se qështë janë jo mësë shka, jo pse po shka, një oter, jo po gjendë diçka, jo uftofe, se zakonisht na u njerëzve që më dilëshem jashtë njerëzve të shanë. Nuk ishë se kishën me farë kushtë e diqë farë kushte. Përveç asaj që kishëm edhe shpenzime, se u dashë kemi blje vetë pajisje, topin, dresat. Do me dhe nuk është që përkrojnë e familjes e ki posë absolutin fillim. Je dashë dhe ata me luftu, a? Shumë më ka dashë me luftu. Baba jam një herëm e di u pat aftof shumë keq, edhe më pat thonë s'ki me shku me lujtë basket. Ma pat marë topin edhe qantën, edhe unë e dhomën e fjetjes me motrat edhe me vlani kemi pasë në katë dytë. Këm cypi katë dytë, këm shku, e këm kry trajnime edhe jam këthy. Dhe më ndej baba e më prej atëherit ka fillu me më përkra, përveç që normal që më kalorë më shku në ushtrime, po njëjtë në kohë dhe shpesh nga ka që se ekip, sëpse i kemi pas lojtë në përë, o priz dren, o pejo, po. Dhe më dhe ki ikë në shpis për me ari qëlimin tërë? Këmë, jëmë qika e vogël e shpis edhe motra gjithë e kanë, jo anë kohën, po gjithëfojmë, baba ty t'ka përkra me shumë, unë e besoj që unë këm ri me bindë jo veç babën, po edhe njerës tjerë njëtë. Spiko ma që të foto? Cile? Që kjo? Këta janë printe me, një baba dhe nana. Si folën për ta? Po. Cili moment është që kjo? Që kjo është momenti ku ata, jo që ma kanë aprovu, po kanë thonë se zdojshë amunis në vërest, pa se pak. Zesha më njësë në vërest pa madhon izën një farë mirë baba, kështu që kjo është ajë momenti shumë emocional për mu. Qështë e binde? I mora i qova në malë, e kena një stanishori është një vend ku na kemi dalë gjdo vikend me hecë me familje, parason me vazhdu me hecë me klubet e tjera, edhe kemi kalu diko një 5 orë, kemi hecë, kemi bo ushtrim, edhe të ndesha mi të regu babës që kretë kjo mu pëmbën shumë mirë për jetë temën edhe për shpëshëndetë timin. Kështu që baba filloj me u konë ma pozitiv edhe unë edhe ashtë të kështu kisha shku, po kisha shku në ashtë ajo shumë rahat, po ta shumë, po. Për mu bo fer me babën tënë, po e kërkoj foto 25, me gjitha te, për kunder kësaj që po thu që kur je ftoft, ka thonë mos shko, e kje momentin që kjo kalëzën që baba e jëtë, pe i vëzhlist ka shtë, ka qunë shatora dhe ta ka mjel dashnin për kamping. Kalëzëm për që të vend, ku jeni qëtu? Këtu jena në kamp në Ulqin. Na pushimet verore me familje i kemi kry, kemi pas një kamp të cilin e kemi shvëdzu familja. Unë nuk e di që është më shku në pushime verore edhe më së menajtë në kamp. Do me thonë gjatë gjithë kohës i kemi kallu. Që është ti familja jute? Po paka shumë janë në gjallartë, fmitë agjës, ku qajo rituali zdo dile këna pas me dalë me hez, dikon 5-6 orë. Kjo nështë është dikon para një 7-8 vjetë, nësë zga bëj, fotografie para 7-8 viteve. E kemi pas dileve më mbledhë krejtë familja, edhe me dalë me kalu natyrë, me hez bashkë edhe me do kohën bashkë. E tash po më interesëm puna jote profesionale. A do me thonë që si alpiniste, thjesht s'ki bo kur gjithë tjetër veç që në gjitë maleve, veç me sport je marë në jetën tone, a je marë me diçka tjetër? Jo, unë ka marë në Prishtinë para 2000,
du sa be bjen 2019 në skapoj. Dhe 2019 në kiqen Gjilana? Po, besoj, po 2019 kom kryu shkollë të mesme, pas taj kom arë në Prishtin, ku jo me registru në fakultet ekonomik, kom kryu fakultetin ekonomik, puna e me par ka qenë si asistente e landës e marketingut në universitet privat atëherë, që atëherë sa pa të fillu universitetet private. Pastaj kom vazhdu me punu në për kompani tjera si menagjere marketingut, edhe puna e me fundit ka qenë Karota, ku kam qenë për 7 vjetë, edhe për 4 vjetë kom qenë drejtoresh e kompanis. Ku... Dhe me thonë, desa ke punu në Karota, është interesant që ki qenë prej atyre njerëzve që që tu je me ekipin, po. ke marë pjesë projekte në Newbornit. Po, projekti Newbornit, kur është në Gjyros, faktikisht se herën e parë nuk kom qenë. Ky është njëni fotografim se kom dashë me pru këtu, është se ky ka qenë njëni prej projekteve të para që ma ka mush zemrën me plot energji të mirë dhe me plot dashni, se një status se kemi qitë në Facebook, kemi thonë pëllypëm njerëz me armë në animu, këna me gjyros një bërë në mura, edhe për 48 orë kom lejt ofrë rrëth një bornit dhe kanë arë të në gjyros bashkë me njerëz, mirë po kryesisht unë i kom pranu njerëz, i kom prit, jo marë vesh me ta në Facebook, i kom kalzu të shka cili me në gjyros, dhe ka qenë qajo hera par, ku e kom pa se sa energjit mirë ka populli, kur dojna me bo diçka të mirë bashkë, kanë arë dikon rrëth 500 veta, se e di kom pas një 500 e-maila në fund, kër ju kom falimderu kredve. As përmendoj normalisht që s'kemi pas budget mi pagu, ketë kanë arë me vullnet mirë, kanë gjyros, kanë imu, kanë ly, kanë pru me hangër, kanë pru me pi, edhe në fund kemi shku në shpithë, kemi flejtë, edhe jena nda shumë të knaqën të tonë. Edhe sot ke vendos punën e maleve apo të qenurit guid apo kalauz me bo profesion jetësor. Ki themelu kompanin, qka bën me këtë kompanin që mirët me bjeshk? Dikun para 3 viteve vendosa me kalu me lanë punën e marketingut, përshkak se dojsha pak ma shumë me kalu jetën tem në malë, se me ndojsha që me ndojsha, dhe jo mbinë që është jetë ma shneshme dhe ma egzume. Fillimisht kom punu në projekte të ndryshme të turizmit, kom punu në komboni festival, Real Rock Tour Peja në Pej, para 2 viteve. Pasaj kom punu në projektin Via Dinarica, që është një shteg që e lidhë Evropën, Alpe Dinarike, më falni, prej Slovenisë dheri në Kosovë. Kështu që pas këtyre projekteve vendosa me hapë kompanin time, që është Butterfly Outdoor Adventure. Edhe në përmjet kësaj kompanije, unë organizoj ture, organizoj ekspedita, ose ecje ditore, ose 3 ditore, ose 5 ditore, varsisht prej njerëzve edhe dëshirave të tyre. Kryesisht, ekspeditat i kom me njerëz ose klientat të huj, të cilët vinë me vizitu Kosovën. Pse klientat huj, kur na i kemi në zonësit, më falë, veç po të në këtë kohë verore, në zonësit paguin 210 euro, krejtë Kosovën me shku dhe në dërës që aty edhe me nejtë në hotele. A kështë e pas ti që kam i ofru një loj ekskurzioni në zanzve të shkollave të mesme apo filore që e përfundojnë, a është diçka që i kështë e boj, i kështë ofru ekskurzion në malit Kosovës me i po? Po, une për momentin me fmi, punoj me fmit me autizm, edhe planin të ardhme nëshme punu me fmit me Down sindrom, ato e bëj për aktivitet, si aktivitet humanitar, do me thonë fmit nuk ka nevoj me pagu asë... Po mirë, vishë përmal ka nevoj edhe fmit normal, a? Po, pa tjetër. A kalojnë ko në kurikullën e tëne, a e kanë dikun vizitën në malë edhe jetesën në malë? Jo, nuk e kanë, unë e di që ka organizatat që potentojnë me punu me fmi, unë kom potencial me ofru një shërbim të tilë, përshkak se edhe kom pajisë, edhe kom një uri të malit, edhe të njëjtën kohë kom ekip që punojnë me fmi edhe janë të gatshëm me punu me fmi. Kom bo ofertë të nderitash, jo shumë në përshkolla, ma shumë familjeve, se ka familje që më thirin edhe më thojnë, i kam 2 fmi që ka me bo me ta, kina i sugjerem, mirë po me 2 fmi ti nuk mund është me bo shumë aktivitet. Me sa fmi? Po, minimumi numri do të më konë 10 fmi, në mënyrë që ti kostoja kretë këti tripi me ra... Atë ka thirë në e në shkollë që ta që organizojnë me agjensione? Jo, nuk ka thirë, jo.
Jo, nuk kam kafje. Po ti edhe që aty ne duhet mësuesave duhet më ofru papore me me bo diçka e masnet i vin fëmit. Jo, na mësuesat i kishëm lënë në shtëpi se ne kena njerëz profesional që mirën me fëmi. Edhe nuk e besoj që mësuesat kishin pas mundësi më marr me neve. Mirë, po më vjen mirë që je aktive ton verëm për njerëz që dojnë me marr Utën Guid, kaç kishim kohë për Utën, ishte kjo Uta Ibrahimi, shqiptarja e parë që e ka pushtu majnë botës dhe kosovari i parë që e ka pushtu majnë botës, e cila me tjerash ka shpalos flamurin edhe shtetror, edhe atë kombëtar në Mount Everest. Tash të kthehemi ekstremit tjetër. Ta shojmë intervistën me Florim Neziraj, kryetarin e Këshillit të Bashkisë Islame në Kaçanek. Ne me të ardhur në punë në mëngjes, kemi pranuar një kërkesë nga bashkë familjarët e Lavdrim Muhaxherit për ta njoftuar xhamatin e xhamisë qytetit Kaçanikut, sepse ka ndruar jetë Lavdrim Muhaxheri në Siri. Dhe ne me kërkesën e tyre e kemi bërë njoftimin në xhami dhe tani më po vazhdon ceremonia ngushëllimeve për familjen Muhaxheri këtu në qytet të Kaçanikut. Ne pas namazit të drekës, i shëshruar nga imam dhe qytetar të xhamisë qytetit, kemi vizitu familjen Muhaxheri, kemi ngushëllu dhe të paktën me vllahun e tij një informacion të shkurt që dje pas dite ka humbur jetën vllai i tyre Lavdrim Muhaxheri. Kështu që më shumë diçka informacione detajume nuk kemi, vetëm se kaq dihet, por mbi gjithat dihet se atë që më ka konfirmuar vllai i tij që është sulmuar nga avionet e ndryshëm dhe kështu që ka gjetur vdekjen në atë vend. Deri me tani, asni kufum të cilat kanë ndruar jetë në luftrat në Siri nuk është kthyer në Kosovë. Por në të armën nuk di se çu do të jenë raportet shtetit ton me Sirin në të armën këtë bëhet fjalë për në të armën, por për momentin është ende herët flitet, por mbi gjithatë besoj se edhe familjarët çdo kush do ta kishte dëshirë trupin e tyre ta kenë në varresat e qytetit apo në varresat ku pushojnë të qetë dhe bashkë familjarët e tyre. Unë nuk kam pas shumë rast të atakoj Lavdimin, kam pa 2-3 herë krejt në komunën e Kaçanikut, sepse me të ardhur në vitin 2012 këtu në Këshillin e Bashkisë Islame veç ai ka shkuar në Siri, kështu që kam pas 2-3 takime që kam pa kështu në xhamin e qytetit, ka qenë frekuentues apo një besimtar i mirë i xhamisë së qytetit, ne kur në ftyrën e tij nuk kemi vret asnjë shenjë të asnjë lloj as të ekstremizmit, por as të radikalizmit. Kështu që po s'kam pas ndaj muhabet shumë detajum apo pak më gjatë që me bisedu me ta, veç unë një e di që rrell prin familjes të mirë qytetit komunës Kaçanikut dhe ndaj familjes si familja është familje e dallume dhe janë familje që këshirin punën e vetë, hallën e vetë dhe janë familje që s'kan qenë penalizum nga askush asnjëherë. Ne si Bashkësi Islame Kaçanikut dhe në tërsi në Republikën e Kosovës japim një kontribut të çmueshëm në raport me ekstremizmin e dhunshëm, në raport me shkurin e trive atje apo përfshiran e të rinjve tonë në grupet ekstremiste, terroriste, si që është ISIS-i e shumë tjera, Daule e të tjera, që din të gjithë, por mbi gjithat ki mesazh ynë ka rezultu pozitiv të qytetarët, besoj që qytetarët tani janë të vedishëm që atje nuk ka luftë të shenjtë, po ka vetëm se ka krim, ka terror, ka vrasje, mizori, ka humbje tjetave të njerëzve të pafajshëm, fëmijë, gra e pleq. Çka mendon ju që është faktori që ka shtyr një besimtar të mirë prej komunës juaj të shkojnë në një luftë si ajo e Sirisë dhe si kishin të më komentu prej atë so ju dini veprimet e tij atje, prej atyne që kemi pa në media? Ne me plot përgjësi e thomi sepse 90% e tyre kanë shku për shkak kushteve ekonomike. Sepse kusht ekonomike duke mos pas një punë të mirë fillt, të rinjët tanë, jo vetëm të Kaçanikut, po mbarë Kosovës, janë bashkangjitur atyre luftrave të huja dyshimta e të pa ditura se kush me kanë për lufton, kështë që faktor numër një ka qenë çështja ekonomike, por faktor tjetër është çështja besimit, sepse dikush ka punun këtë drejtim për t'ja shpërlar trurin dikuj dhe besoj që këto ka pas shpërlarje truri dhe jam shumë i sigurt që
por sa të riharmonizon, të rishikon edhe njëherë kuvendi Kosovës, Republikës Kosovës, ligjin për të kthirit nga Siria, besoj që do ta kenë qefin dhe dëshirën gjitha ata të cilët kanë mbetur atje të kthehen në Kosovë edhe të risocializohen, të inkuadrohen në shoqërinë civile, vazhdojnë jetën normale. Por mbi gjitha tani më është dhënë mesazh tepër negativ, sepse vërtet tani më Parlamenti i Kosovës ka nxjerrë një ligj e që e penalizon me 15 vite heqje lirie. Kjo do të thotë që ja ka pomundsu me u kthi të rinjët tanë nga Siria në Kosovë. Unë uroj që të kthehen edhe i los publikisht bëjnë ftesë që të kthehen të rinjët tanë, sepse Kosova është e tyre, komuna Kaçanikët është e tyre dhe do të kthehen me ligj apo pa ligj, me dënim apo pa dënim, në të kthehen Kosovë. Besoj që shumë frik do të jetë edhe një amnistim i plot nga qeveria e Kosovës, me kusht që ata t'i kthehen jetës normale edhe të kthehen në familjet e tyre, sepse familjet kanë përjetuar dhe po përjetojnë dhimbje dhe po përjetojnë mërzia të shumta të panevojshme për fëmijët e tyre. Pra, kryetari i Bikut në Kaçanik na kallëzoi që Ladri Muaxhiri rrjedh prej një familje të mirë. Por ajo për cilën ajo është i njohur në tan botën është larg, shumë larg prej të mirës. Ne kemi dosht me e boni për mbledhje të asaj që dihet botërisht për te, andaj ta ndjekim reportazhin që e kemi bo me materialet e shumta në përmedia. Vallahi, nuk kena me lëshu pej. Vallahi, jemi dopt. Vallahi, jemi shlapçar. Vallahi, nuk kemi diploma. Lavdri Muaxhiri, nëse ka vdek që është raportu, sepse për pos raporteve nuk kemi konfirmim zyrtar, nuk ka qenë bashkë terroristit jeshtë. A ishte komandant i lartë në grupin paramilitar të shtetit islamik ISIS-it, që sot e kësaj dite po vran njerëz civil në për Siri, si dhe në kryeshtete botërore. Vetë Lavdri Muaxhiri e pa deklaru vetën si komandant të shqiptarve në Siri e Irak, por njëkohësisht e kemi pa duke e shky pasaportën e Kosovës, kur Kosova e miratoi ligjin që i kriminalizonte ushtarët që kanë luftu në Troje të Huaja. Emri luftarak i tij ishte Abu Abdullah al-Kosova dhe ai shkoi në Siri në vitin 2012 që t'i bashkohet frontit të Al-Nusra, organizatës që është e afërt me Al-Qaidën. Kjo organizatë sot njihet me emrin Jabhat Fateh al-Sham. Muaxhiri u bë i njohur me një video që e postoi në internet në vitin 2014 ku ai i prente kokën një njeriu të burgosur në Irak. Në një video tjetër, Lavdi Muaxhiri ne kemi pa duke e gjujt me raketa hedhës dore një njeri me duar të lidhura. ISIS-i, të cilit i takon të Muaxhiri, është i njohur për metodat më makabre të trajtimit të civilve, duke përfshi edhe mbajtjen e kampeve të shumta me vajza të reja të cilat, si pas frymës e ISIS-it, mund të dhunohen edhe të jenë në shërbim të epsheve të ushtarve të tyre. Ngjashëm me disa nga metodat e policisë, ushtrisë dhe paramilitarëve sërb në Kosovë që i zhvilluan për të terrorizuar popullatën. Muaxhiri njihet edhe si njeriu që e planifikoi komplotin për të sulmuar ekipin e futbollit të Izraelit në Shqipëri në nëntor të vitit 2016. Në mediat e huaja si Newsweek për Muaxhirin shkruajnë që është lidhja në mes të gjihadistave të Ballkanit nga Shqipëria, Kosova e Maqedonia në ISIS. Është raportuar se herën e fundit Muaxhiri ishte parë në Mosul, qytetin veriorë të Irakut. Ai është në listë për arestim të Interpolit dhe në shtator 2014, Shtetet e Bashkuara të Amerikës e shpallën terrorist ndërkombëtar. E për këtë njeri me këto të bama, në Kaçanik u thirr lajmërimi tradicional nga minarja e xhamisë, edhe u hap e pamja në të cilën, sipas hulumtimit të birnit, familjes për kryshnosh ju shkoi përveç kryeimamit të Bikut në Kaçanik, edhe një ministri i qeverisë së Kosovës. Ndërkohë, si reagim ndaj sulmeve terroriste në disa kryeshtete botërore, bashkësitë islame kanë filluar të refuzojnë kryerjen e riteve fetare për ata njerëz që në emër të islamit po vrasin civil. Në Kosovë, kjo nuk ka ndodhur me Lavdi Muaxhirin, përkundër turpit që ky terrorist i ka pru shtetit tonë. E për të diskutuar këtë fenomen në studio kom ftu Vedat Sahitin nga Bashkësia Islame e Kosovës, Bekim Jasharin, imam dhe redaktor i portalit Foltash, Ardiana Tusha, përfasuese e Këshillit Rinor në Kaçanik,
Burim Ramadani, udhëhesi i qendrës kërkimore për politikat siguris, Valdet Hoxha, zëvendësministër në Ministrinë e Punëve të Brendshme dhe Musli Vërbani, ish imam në Kaçanik. Pyetja, çka duhet një ri Kaçanikas me mendu kur e ndin minaren të e lajmëru vdekjen e Lavdre Muaxherit? A është ky thjesht shërbim publik, apo në një farë mënyre për krahje edhe promovim i idesë së shahid lëkut në nflamurin e Isisit? Nështë ta mas miri për me me ju përgjegjë kësaj pyetje kisha fillu për juve, zotni Sahidi, a duhet njeri që ka vdek në akte terroriste mu lajmëru në mënyrë publike nga xhamia? Jo, fillimisht ju falemderoj për ftesën, për këtë një debat shumë të rëndësishëm dhe për një fenomen i cili po rrezikon sigurinë botërore. Ajo çfarë Këshilli i Bashkisë Islame në Kaçanik besoi se ka ndërmarr, ka qenë me kërkesën e familjarëve të tij për të njoftuar edhe vdekjen e tij. Sa është e vërtetë apo nuk është e vërtetë, ne si Bashkisë Islame nuk jemi kompetent për ta vërtetuar. Mirpo, sfondmi sikur e dini vitin e kaluar Bashkia Islame e Kosovës ka nënshkruar një memorandum bashkëpunimi me Ministrinë e Mirëqenies, ku aty është edhe Agjencioni për Regjistrim Civil, përmes së cilëve qytetarët me rastin e vdekjeve të familjarëve të tyre i lajmëron dhe në momentin kur regjistrohen në Bashkisë Islame, ata automatikisht regjistrohen edhe nga lista e pensioneve, edhe nga listat e zgjedhësve e kështu me radhë. Vetëm vitin e kaluar, do thotë edhe me deklarimin e ministrit Abrashi të Ministrisë së Mirëqenies, ky bashkëpunim i ka sjellur jashtëzakonisht të mira të mëdha buxhetet e qeverisë së Kosovës, duke kursyer për 10 milion euro vetëm në 6 milionin e dytë të vitit kaluar. Prandaj, do thotë edhe kërkesa e familjarëve të tyre, që i kanë bërë bashkësisë për ta njoftuar, nuk mund ta komentoj, do thotë, veprimin e atyre, mirëpo nuk e shohim të udhës se do të ishte, ka qenë mënyra më e mirë. Në anën tjetër, edhe ne si Bashkisë Islame, vetëm është me rëndësi që Lavdri Muaxheri s'ka votu, çaq si numër. Jo, është diçka tjetër, se edhe për hir të opinionit publik, nuk është kryer asnjëri fetar ndaj xhenazës së Lavdri Muaxherit, nga që xhenaza nuk është prezente as kufom, as nuk dihet. As nuk është nuk fal namaz. Në minore, çka është? Shpalla publike është bërë në përgjitha mediat, shpalla publike është bërë në përgjitha rrjetet sociale. Në këtë rast, nëse është bërë, do thotë edhe një shpallë. Si vjen për krahje, sipas jush? Absolutisht nuk është për krahje. Si vjen? Absolutisht se edhe shpalla ka për qëllim njoftimin, nuk ka për qëllim as promovimin, e as atë shpallën atë si shahid lëk, se nuk është për te kompetencave të besimtarit apo të njeriu që ta shpallë dikë shahid apo jo. Dihet se kush janë te Zoti shahidët dhe kush janë dëshmorë. Mirë po, në këtë rast, do thotë, ka vetëm atë efekt. Po, shkum janë të pame, a nuk është kjo një farë bashkëndjenje, që po bashkëndjeni ju me... Jo, absolutisht, kjo është një... Lavdri Muaxherin dhe familjen e ti? Kjo është në kuadër të bashkëpunimit që kemi pasë edhe me institucionet e vendit, edhe me shoqërinë civile. Gjithmonë kemi diskutuar, do thotë, edhe familjet e atyre që kanë shkuar në përsëri. Ta është mënyrë që edhe ata mos të ndjenë të stigmatizuar, edhe të anatemuar, edhe ata të penalizohen pse një i ri i tyre, ose një familjar i tyre ka shku atje pa fajin e tyre, edhe ata mos të penalizohen dhe mos dëmtohen. A i shkoni çdo familje që i vdek dikush? Si shkoni çdo familje? Do më dhënë, i keni shku familjes Muaxherit? Jo, absolutisht. Unë nuk e di që dikush i ka shku përveç deklaratës. Jo, kremi, imami ka shku, tha. Ka shku, mirë po ai ka shku, do thotë, ndoshta edhe në kryet vete dhe pa asnjë konsultë dhe pa asnjë konsultim. Ndoshta, ka shku në kryet vete, kalzëm. Që shikon, zyrtarisht, biku, a i ka shku biku jo, në të pame? Jo, nuk i ka shku. Jo. Jo. Mirë, a bëmë më kalzu, atëherë, masë që i keni po, që shikon, komentoni tash që të ve për të shku mjesë në pame? Kjo, biku, që shikon, komenton sot? Kjo ideja solidarizimit me antarët e familjes, të atyre që kanë humbur familjarët e tyre. Ne absolutisht nuk e arsyetojmë shkurën atyre. Ne kemi denuar dhe qëndrimi i Bashkisë Islame në vazhdimësi ka qenë qoftë kundrejt formacionit ISIS, apo shtetit ashtu quajtur ISIS, qoftë kundër veprimtarve, qoftë kundër veprave, kemi qenë shumë të prerë nga që jemi nisur nga parimet e Kuranit, cilat i denojnë atë. Po, është sinjali dyfisht, atë që ka pëndigjoj unë, edhe publiku mundet me pas një të mpytje, së të një vedat. Që ka pëndigjoj unë, është që shkumja një kosisht në kulturën tonë, shkumja në të pame është solidarizim, nuk mundën i ndryshme e interpretu. është solidarizim me familjarët, do thotë se ata janë dëmtu ma shumë. Qysh? Se në momentin... Asë janë dëmtu viktimat e zotë një Muaxherit? Jo, unë së parë se atoj, asë bile, edhe këtu, më lejon e t'je japë një shemë dhe nga Kurani familartë.
Nuhaj alayhis salam, pejgamberi i Zotit, kur ka kërkuar dhe shpëtimin e djalit të tij, Zoti ka kërkuar dhe ka thënë mos e bë këtë lutje nga që ai nuk është nga ju. Një njeri që e kërcënon shtetin tim, e kërcënon popullin tim, e kërcënon sigurinë e vendit tim, edhe siguron sigurinë e njerëzve të pafajshëm, ai nuk është nga radhët tonë. Nëse edhe... kërkon nga radhët tonë, pse më ndërru? Jo më ndërru atë, nuk e di pse po i përzini këto karta. Ata që kanë shku, edhe ata familjarët që kanë shku me pa atje, s'kan shku më ndërru lavdrim Arxhemit. Se... Fal, ekipi toni kanë thonë që ai sovra po ka rrah shahid. Çajo et pa me kur kanë shku o shahid i kanë thonë. Unë vetëm po interpretoj atë që kemi pa aty. Unë nuk e di se çfarë flasin njerëz, mirë po unë po them kështu. Se ata nëse kanë shku për të solidarizuar me familjarët. Bile, bile edhe unë dyshoj do thotë në vërtetësinë e lajmit, sa është e vërtetë apo nuk është e vërtetë, se edhe për Bin Ladenin 100 herë kanë thënë se është vrarë, ka dalë që nuk është, ose... Mirë, si pas jush, a bon veç me ditë verzionin zyrtar të Bikut, a, Lavdrim Muaxhiri, a ka rrashë hida jo? Absolutisht jo, një njeri që vret, një njeri që terrorizon, një njeri që kërcënon, që pret koka njerëzve, s'ka të bëjmë e shahid lëkun. Kjo është e qartë, nuk është kjo qëndrim i bashkisë islamë, kjo është qëndrim unanim i gjithë djetarëve të botës. Mirë, si pas Bikut, qështë duhet me trajtu, a ka nëjë regullore, qështë duhet me i trajtu njerëzit që vriten në këtë terroriste, që kanë vra edhe në fund familja e merë vesh që jënë vra si terrorista, që ka duhet me bo në aspekt fetar, cili rrit fetar duhet me ju... Absolutisht asë në rrit, do thot, ata që... që është vra atje, eventualisht vetëm duhet varoset në mënyrë që të ruhet shëndeti publik. Asë njerët fetar nuk i kryit njerëzve të tjilë. A duhet me vazhdu më thirë për minares, më kallë du që... A i është thjesht njëftim, nuk është rrit fetar. A duhet me vazhdu njëftim? Jo, absolutisht jo. Asë që ato jo, e pse jo nësë është thjesht njëftim? Pse mështë bo këjtë Kosova, për këjtë kush dekë që të rrit me bo njëftim? Këjtë Kosova ka bo për mes medjave, për Veç kjo është ma shumë, jo, ma shumë jo. Se njëftim. Jo, absolutisht jo. Sinqer, e gjitha e mediat, pamja? Gjitha a du të me i shkund pame? Zotri, kjo, ajo, zonja Gjara. Për të hapë pame, po? Vendos prindi, familjari, ose familjar të tyre. Po, veç ka vendos kryemi ome i Bikut, po më interesojnë. Me shkunat pame, a mësë me shkunat? Ajo është vlerësimi ti personal, që vëse shkona, po nuk shkunat. Mirë, po nuk përshon, okay. Mesajin absolutisht insesional. Mirë, ta sharojmë që to se... Janë shumë të qarta dhe Zoti Saiti, përveç kryeimamit ka shku edhe ministri i qeverisë Kosovës, Lutfi Zharko. Ne kemi provu me e marrë atë në telefon, nuk o lajmru, nuk kemi mohim për krejt burimeve tjera që kemi provu me e konfirmu këto, Zotni Hoxha, nuk ka as mohim, as pohim, po informatat, hulumtimi jonë, ka zënë që aj ka qenë pa me gjatë zgjedhjeve, qka tjetër me menu na veç për vota. A i keni ju këtë informat? Falënderit për ftesën. Nuk e kam direkt këtë informat, unë jam zëvendës ministri i punëve të brendshme dhe natyrisht që nuk e kam kanalin direkt nga njësitë të përkatëse të policisë dhe mekanizmave të tjerë inteligjente. Por policisë që natyrisht kemi mjaft informacion, por kemi edhe një pjesë të informacionit i cili nuk bëhet publik për shkak natyrës të hetimit të rasteve. Por që nuk e kam të konfirmu me saktësi nëse ndoj ministri qeverisë të Republikës Kosovës ka qenë për ngushëllim në familjen e Lavdrim Muaxhirit, por që nëse është e vërtet, unë them me bindjet plot që është një veprim i gabuar, e them me bindjet plot, është qëndrim i qeverisë të Republikës Kosovës, është pozicionim i qartë i qeverisë të Republikës Kosovës krah koalicionit antiterror, antiterrorizmit, në luftën anti-ISIS dhe organizatave tjera të vetë quajtura si të tila. Qka është qëndrim? Pashpo interesant. Qeveria Kosovës... është qëndrim që jemi të pale kundur në luftë kundur organizatave të tila, jemi të pale kundur në luftimin qoftë dhe të individve... Po kjo si parullë në regullë, zëtë një ogja, po në veprime konkrete, në teren, asë është sinjal i kundur të shkumja të pame? Në qoftë se ka ndodhë. Është pikrish sinjal i kundur, keni plotësisht të drejtë. Është pikrish sinjali kundërt me qëndrimin zyrtar të qeverisë Republikës Kosovës, që qoftë edhe individ cilët rekrutojnë, apo shkojnë edhe me tutje, marrin pjesë në ato organizatat të shpallura tashmë terroristëve dhe të luftuara nga gjithë bota civilizume, është në kundërshtim me qëndrimin zyrtar të qeverisë, gjithmonë nëse është mund të konfirmohet qëndrimi... E qështë e komenton, mirë? Falemderit që e sqarut për qështjen e vizitës ministrit, për qështë e komenton lajmrimin minore në zyrtare të gjamis kryesore, Bikut?
këtu, këtu duhet të jemi të kujdesshëm në aspektin sepse shteti i Kosovës është shtet laik, e ka të garantuar me lirinë e besimit dhe madje me kushtetutën e Republikës Kosovës, BIK-u e ka autonominë vetë organizimit në brançëm dhe më tepër i takon sferës rregullimit të brançëm. Po ju nuk menoni që lajmërimi, thirrja e emnit ti, nuk ju paraqet ndaj problem luftën kundër ekstremizmit, terrorizmit, nuk paraqet problem për ju? Jo, ne mendojmë dhe besojmë që nuk është e mirë kjo që ka ndodhur, nuk do duhet të bëj, sepse krijon percepcionin tek qytetarët e Kosovës të kundërt me atë që ne zyrtarisht si qeveri e Republikës Kosovës e kemi në koalicionin global kundër terrorizmit, një njoftim i tillë, një shkurje për ngushëllim e zyrtarëve të shtetit. Gjithmonë u ndalëm tek zyrtarët e shtetit pa hy në aspektin fetar dhe familjar, sepse nga BIK-u me drejtë u tha që familja, prindi, baba, nana dhe mund të vendosë për me hapë derën apo me mbyllë. Po, kjo nuk ka vendos familja me e thirë zonin, e ka vendos kryemi imami me e thirë lajmërimin me e bo. Familjarve, vetëm. Unë në aspektin e familjes tash nuk duhet përzijem dhe nuk mund të vërtetojnë që ofë se ka bërë kërkes familja, por unë mund të cilësojt kështu, që një person, si Lavdrim Muaxhiri, në listën e terroristëve më të kërkuar në botë, i vrarë si pas informatave, besojt konfirmuara mbrenda mekanizmeve të sigurisë të Republikës Kosovës, nuk e meritojnë një mbështetje as nga shteti i Kosovës, as nga asnjë pjesëtar i shtetit tonë. Çështjet familjare unë nuk dëshiroj ty, sepse janë çështjet të familjes që përkasin dhe ndoshta hynë në sferë në varësisë islamë. Zotëni Ramadani, që shë sheti këta, si organizatit e qeveritare që je marë me shumë aktivitete, mbi 40 aktivitete i ka bu organizata jote veç në Kaçanik. Që shka ndiku kalëzëm realisht që kjo veprim, që to dy vizita, që to dy të pame që ja kam bu institucione shtetnore, BIK-u edhe ministri jonë? Në fakt na do të mosim ma saksisht se cilë është nivelli ndikimit, ose si ka ndiku në mënyrë të sakt, po për shtypja jeme, bindja jeme, ose vlerësimi jeme është që në të dy rastet, edhe në vizitën e ministri Gjarku, për cilën, si kur se tha Valdete, është pak ma shumë se sa e gabuar, është një veprim që shkon strategikisht kundër Kosovës, edhe kundër asaj që ne kemi ndërtu si shtetë dhe si shoqëni, jo vetëm si qëndrim të qeverisë, po si shoqëni në total, por edhe thirrja, njoftimi prej BIK-ut ose prej xhamisë në Kaçanik, besoj që të dyja mund të japin një efekt të për të keq. Dhe efekti është përpjekjet e drejtashme për shoqënin, këtë rast për lokalitetin, por jo vetëm për lokalitetin, se përpjekjet e drejtashme, kryesisht në Kosovë janë bërë për me ngrit vedijen, ose me ngrit vedesimin për këtë rrezik, sepse po flasim për një proces ose periud pak më shumë se 5 vjeçore, në cilat në fillim ka qenë jashtëzakonisht vështirë vetëm me përmend si temë ose si term. Pastaj kemi pa që një person, një qytetar i Kosovës, se Lavdrim Muaxhiri është kthyer realisht në një monstrum pa kuptueshëm dhe pa kurfarë lidhje as me traditën tonë, as me, ta themi, me shqiptarinë, as me mënyrën e besimit, as me thirrjet që i ban BIK-u, as me thirrjet që i ban qeveria e Kosovës edhe aktivitete tjera. Çka mundet kjo me prodhu, dhe kjo është frika, ja, është se këto përpjekjet për ngritjet e vetësimit mundet me shumëzu me zero. Sepse mundet me kriju një bindje që shumë kanë folë për që të lavdërimin, po s'pas ka qenë qatë që keqë, që për shkërë një minisër, që penim në pejgjamis. Pra këto janë elemente, sa do që duke në dvogla në shikën parë, mundën mërgju që të përpjekën për ngritjet vedesimit. Pra ne gjithë, po filloj prej BIK-ut, e deri të qeveria në kuptimin e angazhimit, gjatë këtë kësaj kohë, edhe gjatë aktiviteteve, me Ardionën kemi pasur aktivitetet për bashta po ashtu, gjatë këtë kësaj periude jemi mundu me ngritë vedesimin për që ka po bëhat fjallë atje, pëse të rinjë të Kosovës kanë kërgjot për bashkë me do. Interesant që, dhe më thëmë, BIK-u po thotë që ka qenë iniciativë individuale ti, ndërsa unë vëshpo du me përkujtu, jo, e kryemi mamit më shku me pa, ma shumë e kom, dhe më thëmë, kryemi mamit që ka shku me pa. Nanën tjetër, i ke imam tjerë në vendet jashtme,
po mor iniciativa vetanake mos mi kryritet fetare, vetëm si mënyrë me kallëzu një farloj proteste, guxim po bojnë, mos po i refuzojnë familjet me au kryritet fetare, njerëzve që kam vra dhe janë terrorista, vetëm me kallëzu që këta janë imam që ndohen prej çati lloj islami. Qysh e komenton ti këtë? Janë pasër një element bazik, pasaj një element përcjallës. Elementi bazik, orse që këj guximi duhet më rritë në këtë shëshnin tërë. Edhe me qenë te për maqartë në si cilën situatë. Dhe elementi përcjallës, është ajo që nasi shëshni jemi të umësu me u përbalë me këtë problem. Dhe këj mësimi pak për në merë ma shumë ku. Në rrasin e funit, tashmo me lavdrimin, me shkumjen pome, me njoftimin publik për mes gjamis, me shkumjen e ministrit. Besoj që duhet me nëzit në një debat një këtë guxëmshme, me thonë edhe me qartësu, regullat, procedurat, qka duhet komuniteti fetar, varësia islame në këtë rast, qka duhet mësil në se cilën situatë, qka nëse gjenozja ose trupi i këti terroristi, cilën e kemi pasë, sepse ka terrorist të dyshuar, që janë procese ligjore, ne nuk mund të quajmë terrorist. Po, në rrasë e tila, qka nëse ata nuk vinë, kufoma, në rengën, a guzojmë e shkuat një hapë, qka nëse këtu ndonë një akë terrorist nga një vendas i jone, qka duhet bëjt ashtë biku? A duhet të shkojt rritet edhe për viktimat, edhe për terrorisin? Këto, pavarësirë se duke në qarta si pome, hadi të shuojmë cilat janë regullat procedurat. Atë që ditë që asë një deklarat me shkrim biku se ka dhonë, atë që ditë, a është nërmuale që kjo? Unë vetëm presë që kryetari i bikut atje, flërimi duhet shkërkuat. Për gabimin që e ka bo, pavarësirë nëse mëna me diskutu, a ka qenë i qëllim shumë apo jo. Në binjen time ka qenë gabim, po për këto do të diskutojmë sigurisht për regullat të procedurat. A e keni shkarku? Vetëm një moment, dashtë të më lidhën me temën para prakit që e. Ata se qëfar duhet bëj bashkësia islame dhe komuniteti me rrasë se terrorist vdesin apo mbytën nëse ku diqka, ato e përcaktojnë në drejta jurisprudencës islame. Do thotë, ne vetëm bazuar në atë, ne nuk kemi drejt që t'ja falim gjenazën atyre. Mirë po ata thjesht vetëm varosin pas njërit fetar. Këto në përcakton në drejta shëriati që ne i besojmë edhe kushtetuta e bashkësisë islame që edhe me zhebi jonë zyrtar që është hanefia, ato e përcakton këte. Edhe sigurisht e fendilirët e din këte. Mirë, a e keni shkarku që të flërim në zirën, a jo? Veprimi ati ka qenë, përmendimit e ka qenë i pa konsultuar absolutisht me kryesinë e bashkësisë islame edhe si përpasoj në mbledhën e fundet e kryesisë e bashkësisë islame të premte në kaluar, kryesia e bashkësisë islame ka marrë vendim për revokimin e emrimit të ti si kryetar të këshillit të bashkisë islame në Kaçanik. Këtë ka vendosën fund me e shkarku? Me e shkarku nga ka posti i kryetarit. Revokimi i bjën shkarkim. Mirë, a o kry kjo pun? A është ajë sët, kur po e bojmë debatin këtë dot, a është krye imam? Unë di që vendimi është marrë javën e kaluar. Shumë edhe kam qenë jashtë shtetit, asha i kam rria. Jemi me 23, vetëm tja saksojmë për shikus me 23 qërëshor, kur po e gjirojmë këtë debat, ati ju ka dhanë vendimi për shkarkema, po? A i kam ri, anë proceduralet ashtë nuk e dijune, po vendimi se vendim është marrë në mledhën e fundit të kresisë. Por nuk është pjesë e bikut në asë një formë, sot, muni si bik me thonë, si kryesi, nuk është një imam. Nuk është si kryetar. Nuk është si kryetar. Okej, do me thonë hoqë vazhdan me qenë, po kryetar së është. Zotin Verbani, ju keni qenë... Si pas akteve normative dhe regulorëve që janë vëshinë në kuadrë të kushtetutës basi islamet. Do me thonë, hoqë vazhdan me qenë veç krye imam jo, apo? Kryetar nuk është. Do me thonë, jemi të folë për një veprim që e ka marrë biko, pra qartësisht në bindjen time dhe po e shërë që kjo pibjen që biko e ka të regu që nuk pajtohet me një veprim. Nëse e shojnë që ka ndodhë. Me shpresë që ka ndodhë, sepse zyrtarisht, asë kur gjo s'ka me shkrim dhe i sëtë medja. Unë jam këshiltari muftivët edhe di se qëfar problemës. A keni unaj probleme e qitë këto publikisht që të dhanë me e qitë? Por ne marëm ledhet kërësisë më në ndashta me 10 vendime, ne nuk i publikojmë ato. Mirë për i njëftojmë sesionet e tonë. Se e pak ma transparent, me i publiku në shta? Jo, ne i njëftojmë sesionet, sa ato jenë për punëtorët e tonë. Unë ne nuk mundemi me publiku një vendim që ka të bëj për një punëtorë tonë, për shaman portalin të atë, ose portalin e tjerëve.
Paj, kjo është interes publik, krejt publikut na interesa. Administrative që janë të organizuara kështu dhe ashtu veprojnë. Zoti Verbani, tash po dumi... Për bum mediatik. Paj, ka bo, kur të bëndi kush bum mediatik, e ka lyp vetë mu bum mediatik. Mirë, po ne jemi institucion edhe silëm, si institucion të përgjeshëm. Mirë, zoti Verbani, kalëzëm një kur i keni po, shajat e para, ju keni qenë kry imam, shajat e para të ekstremizmit kaqanik. Kur kanë qenë për ju që ato shajat para që i keni vrejt? Shikon, falënderit për ftesën. Një herët e falënderoj pse u ndal Vedat Sahiti, këshilltari muftijës për këtë debat. Ne jemi të gatshëm gjithmonë me debatu, qofse friguar me debatu, atëherë kjo është çështje e tyre. Jemi këtu. Si do të thotë? Jo, absolutisht vetëm të ruajmë nivelin e komunikimit të debatit. Kjo është. Si do të thotë? Ka qenë viti 2009, viti 2002, për shembull në Kaçanik për herë të parë të spehët janë largu prej xhamive. Të spehë janë rozat me të cilët madhrohet Zoti. Kush i ka largu? Kjo më njëherë është kuptu se bëhet nga ideologjia vehabiste. Numër një, kjo është shenja e para, shenjat e para të vehabizmit. Pastaj të bërtiturit amin, me gjemat, dhe për pas kësaj, pastaj edhe ideologjia vehabiste, e cila sidomos po them une për në Kaçanik në çrregullimin e rreshtave të xhamatit. Për shembull, në xhami kemi renditën, rregullin dhe vehabistat e bojnë çrregullimin e rendit. Dhe kështu une në xhamin e Kaçanikut derisa kam qenë në vitin 2012 e kam bëjt këtë rend, këtë rregull dhe këtë leç. Mirë po, me atë vështërsi të cilën e kam bëjt këtë rregull, këtë leqë dhe këtë rëndë, kam pas pengesa ansore. Që do në të thotë në rëndë të parë, gjybën, se në imamat i vendosëmi gjybet në gjami, kur ta formi namazin, vishemi zyrtarisht e formi namazin, dhe pas namazet, shkojmë në shtëpi si civil, mos me shkue me veshje, apo me uniform. Dhe ka ndodhë të une, që herën e parë, për shembull, shalli është shkatruar tërsisht. Në vitin 2003, 2004. Kanë ardhur dhe ta kanë hekë shollin diku. Po, jo në prezencën time. A jo në prezencën? Ja kupton, në fshatësi, vetëm të tregu se ne nuk pajtohemi me veprimet e juve që ju po na pengoni mënyrën e të falurit ton. Tjetër çka ka ndodhur? Pastaj herën tjetër është shkoç edhe gjypja. Mi po, unë e këta, jo që nuk e kumë konsideru tragike, po e kumë konsideru se janë fazat e para, edhe e kam ditë me siguri se do të rriten. Edhe kam qeni bindur se jo vetëm që do të rriten, po që do të vinë edhe në këtë fazë të cilën jemi këtu. Këta e kam thonë edhe në vitin 2012, kur kam qenë kryetar i Këshillit Bashkësisë Islame të Kaçanikut në Këshillin Komunal për Siguri dhe Bashkësi. Edhe kam thonë, une prej tashtit kur më nuk do të shkoj në xhami. Mi po kjo është rrezik për siguri komtare. Keni shumë artikuj... 2007-ën ka ndodhë diçka ma, pak ma eron se hekja e kapeles për ju. Po. Ju ka kol, Molotovi ju ka gjujt juve në makinë. Ashtu, e vërtet. Unë vetë mund dhe me të regu janë gazetat për rrezikim sigurit komtare kur e kam thonë në vitin 2012 në mars, me 3 mars të vitit 2012. Dhe këta e kum argumentue me atë se në vitin 2007 jetën Raka, i cili deri në atë ko ka qenë në shoqatën Parimi, mi po pastaj është ndarë shoqata Parimi me shoqatën Rinia Islame, bashkë në vitin 2012, dhe kam thonë se jeton Raka e ka djegën automjetin tem me Molotov. Ky është dikur që ka shku me luftu në Siri? Po, është në Siri, ka qenë në Siri, është këthy... Para, se me shku e ka kolë po, kërën po, e ujtë. Edhe në vitin 2012. A bërë me kalëzumë, kur i kira për tu që te në polici, që ka ndodhë me të në Rakun? Para se me unë shku e di a se e kanë morë, pasta e kam bisedu në stacionin policuar, ka thonë e kemi ftu, është dorëzu, e kam morë stacioni policuar regional, Ferizaj, mirë po është këthy para policisë Kaçaniku, ta është këthy në Kaçanik. Ka pagu u gjoba, po? E pas 5 viteve, kur jam shkarku prej detyres, kur kum informu mediat edhe gazetat,
pas 3 muajve, do më thonë prej vitit 2007, në vitin 2012, Kamaje e ka pagu gjopën prej 1.300 eurove. Të më thonë, në presion të medjave, mas 5 vjetëve, a i dënohet nga institucion të Iranit. Do më thonë, faktikisht se kemi i marë seriosisht. Dhe në qashtje është mirë me ditë opinioni publikë në këtë rast, se Florim Neziraj, si kryetari Këshillit Bashkisë Islame, nuk e ka formën e bashkëpunimit, apo nuk është lajmërimi aksidencial qysh po dëshirojnë dëbikot apo të tjertë me e arshetu. Qëfar dhe me thua një ka për juve lajmërimi? Po për mua edhe lajmërimi është indaluar për raste terroriste, lirish këta e thamë, në qëfar do aspektin, ndash moral, ndash fetar, ndash këndësuar e mos flasmi për siguri kombëtare. Dhe me thonë, është ndaluar, për këta nuk kam që ka me diskutu. Zëti Verboni, a keni ju njerës prind që vinë e thonë që jënë brengosën për trit fmite të në që shkojnë gjami? Po, gjatën kohës, o kam qenë dhe në vitin 2012, shumica e prindërve ka thonë, unë e dërgojnë në gjami pse jeni jo, sepse kanë fillu dhe rrima, disa rrima, ato nuk kanë mujtë me shprej edhe decidivesht për rrimën vehabiste, mi po kanë thonë mjekrosha, shumë thjesht, pra popullë e përdorë këtë termë, po pasi që jeni jo, ne jemi të sigurt dhe e dërgojmë në gjami. Mi po sot shumica e prindërve nuk e dërgojnë, sepse me shku në gjami ka me u infektu me rrimën vehabiste, se Florim Neziraj në vitin 2012, po sa e ka morë detyrën, urimin e Ramazanit, bashkëqytetarëve të Kaçanikut në Kalan e Kaçanikut, e ka bo drejt për drejt i Lavdrim Muaxheri, i cili për së dyti ka ardhë nga Siria, jo për së pare. Po për së dyti ka ardhë nga Siria dhe e ka bo urimin. Pove, që ka i thuni, zëtë një Verboni, njerëzët që i thunin, për atëherë puna e Siris nuk ka qenë një jashtë legjshme që shubo mas nej. Kërkush nuk e ka pas asë njeni për neve, nuk e kemi pas vedijen që e kemi sot. Qëka i thuni që atëme? Shikoj, kemi përbashkësus. Nështë a ju jeni balafaqu për shdo ditë, po neve në fillim a ju kujtot, edhe Ministri Punëve të Jashtme nuk thëjke që i lufta në Siri, është e damshme. Qëka i thuni që atëme njerëzë ka dalë, si kena ditë, si kena qenë në ta që atëherë? Unë e besoj, kemi përbashkësus të sigurisë, jam i sigur se këto e dinë më mirë se unë, por nga të gjithë ata të cilët kanë shku në Siri, para ISIS-it, ka qenë Jebhat al-Nusra, por kanë qenë edhe 30 organizata tjera të cilat kanë luftu për rëzimin e sistemit të Bashar al-Asadit. Mi për të gjithë nga Kosova janë rreshtu vetëm në ISIS dhe Jebhat al-Nusra, ku asë njëherë, asë bashkësia ndërkombëtare, asë qeveria e Kosovës nuk ka ftu me përkra terroristët apo organizatën terroriste. Tjetër është të përkrahet populli sirian, tjetër është të përkrahen terroristët të cilët i kanë sulmue civilët sirian në Siri. Dhe për këtë arsye jam i bindur se edhe Lavdrim Muaxheri, kur ka shku e ka ardhë në vitin 2012, e ka formue shoqaten Rinia Islame, 10 metra prej gjamisë Kaçanikut, dhe ka qenë lidhje e drejt për së drejt me Florim Neziraj, i cili edhe ju ka pagu pizza për shërbimet të cilat i ka bo, shërbimet të Këshillit Bashkisë Islame të Kaçanikut. A e ka ditë biku këtë sen? Po, edhe ka organizu iftar, Lavdrim Muaxheri, shoqata Rinia Islame, ku ka prezentu edhe Shefqet Krasnici për Ramazan edhe kanë majtë ligjerata. Kështu që bashkëpunimi mes Këshillit Bashkisë Islame apo kryetarit me Lavdrim Muaxherit ka qenë qysh në fillim, ndërsa prej ati momenti, dhe në momentin a është vra, a nuk është vra, se po ku une nuk kam informata. O mirë. Po, ajo që ka dihet, që ka pas... A bënë për që mas pari me ndigju qush njëhet dikosh një iri në Kaçanik, a bënë një këty pytje që ju bona krejt, Ardian, je këshilë rënur Kaçanik, qush e një me faktën që u bolla imrimi i emnit në gjami kryesore? Përshëndetje jeta, faleminderit për ftesën. Fillimisht, onë si e re e Kosovës, ju e Kaçanikut, po e Kosovës, po du më ju shprej në kushlim e krejt viktimav që kanë ra prej e organizatav terroriste, në krejt botën.
Për sa i përket që prej xhamisë qytetit ton është bërë lajmërimi i vdekjes Ravdri Muaxherit, mu nuk më ka ardhur mirë heq, për shkak se në qovë se i shkon e rëndësishme, atëherë u dashtë më bërë për krejt hirë që në thojza kanë rashe heq në vatrat e luftës, e jo veç për një individ, të pas parasysh që kjo individ u kon i pari, në ashta jo i pari, po që ka dalë publikisht edhe ka bo veprime jo të heshme për krejt neve, edhe tash për shkak që ato në veprime, neve janë të na konsideru se krejt qytet i gjihadizme, që banvakin ka qanek me shku mënët më të ndodhë dishka, me ndodhë në ishë për them, qysh edhe kum pas mesaje vetë, për ka ardhikosh sefte një person ka qanek, edhe më ka thonë, unë e kum pricën ka qanek, kur dëvi kanë më ndodhë dishka, pi momentit moment ka me plas dishka, u këthy ka thonë, unë nuk e kum pricë që ka që mirë më mprit jo mu. Ka ndodhë krejt e kondër ta qysh, ato e kam pritë. Mirë, e që ka pomenën ti, kur një gjamia kryesore thire emnin, edhe i shkot në pame, edhe pe në qeveritori, edhe pe këti, qëfar përshtypje e kryon? A kryot përshtypje janë tri me më poma direkte, që kjo së konqa që i keqë? Jo. E që ka menoni ju për këto institucioni që i bojnë këtë punë? Na ka qani ku jena një vend shumë i vogër. Edhe si cili njimi mes veti. Tash, veç pëse qeveritartë nuk e kanë një mbjejmër të njëjtë me Lavdri Muaxheri, nuk do me thonë që e kanë familjarë. Me gjithë se nuk po du me mbrojtë kërkanë. A mundët me pasë edhe familjarë. Po ka ona tjetër, asë një institucion, është mendimi jam, asë një institucion nuk gudzon me shku në të pame ose në gushlem të qëto terorista që ne kanë qitë ftyrën e zezë. A egziston frikë? A egziston frikë me folë për këtë punë? Mi a thonë emnin? Na në debatet edhe në ligjerata që i kena pas si KVRL, s'ka ndodhë asë njëherë që me përmend emra që jo kjo, jo aje boni, këta e boni ata. Gjithmonë kena shku, e kena diskutu, e kena rej problemin vetë si ekstremizm, si radikalizm, se qështë jam të na dëmtu ato neve. Kur nuk kena përdor, unë mendoj që ma shumë emri i Lavdri Muaxheri të përdor në qytetit tjera sësa në qytetin të unë. Vështë kalëzëm, a menën që a është, a menën që ma direkt përbona Hoxhallar, pëtjom pak me dy par fjallë, një par fjallë i thojnë për publik, një par fjallë i thojnë mrapa, a egzistën në i falloj hipokrizie këtu, me një anë me luftu me orë në aktivitet tëndin me thonë jemi kundër ekstremizit, me një anë me hangër pizza me ta. Po, e di që është? Unë mendoj që jo krejt Hoxhallar, po disa Hoxhallar, e dhe vetë caktum, ndryshe folin, ndryshe veprojnë. Edhe ta është na, mujna me ardhën përfundim që mos mi ndëgjumo deklaratat e tëne, fjallët e tëne që na thojnë, e premtimet e tëne, mi këshur veç veprime që janë t'i bo. Në bazë veprime tëne, na me ardhën përfundim për mendimin e tëne kundrejt ekstremizmet dëdhënshëm, edhe për qëndrimin e tëne kundrejt qësaj që është Qëndroj kështu pa e kundrështu, se kur për i përgjësoni Hoxhallartë, ndryshe veprojnë, ndryshe thojnë... Që kjo Hoxhallartë, që kjo, kry imamin, që ka qanik? Përmenë me emra, filani kjo ajtë, nuk po të përgjësoni Hoxhallartë, edhe të linqoni këtë rast, edhe bashkësin islame, edhe gjithë Hoxhallartë, që kanë dhenë kontributë dhe vazhdojnë të japin kontributë, jemi të linqu, jemi të folë për një hoqë specifik, kry imamin, i ka qanikut. A keni dit ju, hajde për folim specifik, a keni dit ju që Lavdri Muaxheri ka bo Ramazan edhe iftar ka shtru edhe ka uru Ramazanin ka qanik? Nuk e keni dit. Pse, a se keni pun me dit këso se anë ju? Jo, këtë pun e ka Ministria Mbrëndshme edhe Inteligenca. Ne nuk jemi organ bëkshyrës, as nuk jemi polici shoqërisë. Qëfar pun e keni ju me këshyrë gjami që ju që bënë kala, në kala të ka qanikut, zonë e gjarë. Kone Ramazanit me aminin e ju, jo, absolutisht. A, mëjnë një pyqë? Sigur, me shumë bimë dhe të thamë që nuk është të vërdej. Jo, a nuk jenit informu për aktivitetet që gjamit në Kosovë i majna? Po. Po, që kjo është aktivitet? Për mes gjamis... Kjo nuk është aktivitet, kjo është në një nga punë të rutinore që i bëjnë muezinën të përgjethan dhe i gjamive. Me rasin që dukush e njefton një familjar, kënoje një temgjit se ka vdek filani, a je bën. Tash nuk e di edhe kush pikrish...
Iftari logaritet si aktivitet. Absolutisht, se tërsa iftari kemi në gjithandej Kosovës njerëz e shoqate, e qendra kulturore, e shtrojnë iftare, tash në me qenë të informuar edhe me bishur ato, është në nënsens. Në ka qanek, 2 vjetran, 2-3 vjet nuk jam e sigurt, është kanë shtru iftar. U bloku gjysa e rrugës, bulevardi jo, në bloku se u shtru iftar. Në përgjitha qytetet e Kosovës shtrojnë iftar. U shka shtru iftar? Turqelit, mos nga bofsha. U shtrojnë shoqata. Po, vese që i e re, imësën pak më. Jo, e re është, edhe për qëta tri për të një gjojnë ty, krye imam të juj, të jathirë terroristin të veshi. Ja, nuk është e vërtet. Një, që aty ku është mas rëndësishmi, ku është mas reziku, krye qyteti me ndi gjuhë. Nuk është e vërtet. Së është e vërtet. Zotnia Ashori, ju keni themelu një portal për mu marë me këtë punë, kundër ekstremizmin. Qysh po mundoni me adresu qëtë problem që ekziston shoqëni tonë? Faleminderit. Tërë këtë debat që është në Republikën tonë, kohëve të fundit, është një debat që për mua dhe kolegët e mi në Podujevë, është debat që është diskutuar ka kohë, sepse kemi qenë dhe vazhdojmë në besim në të frymën që punojmë dhe veprojmë për të parandaluar gjërat dhe jo më pas të vajtojmë pasojat. Dhe do thotë debati është i mirë dhe du të bëjmë një kontribut të gjithë në rrugëtimin tonë për të luftuar ekstremizmin e dhunshëm dhe radikalizmin. A ka sinjale dy fishta, zotë një ashorish? Sinjale dy fishta? Sinjale të dy fishta me indigju qka po thuni, e qka po thuni disa prej prizve, e qka po bohët në praktikë? Mund t'jen rastet izoluarami, po gjithre du t'jemi t'kujdes shumë gjerat mos i përgjithsojmë, për faktin që shoqëria ju në shqipt... Qa keni ju me thonë, po Ladri Muaxhiri, mas i sojti ju jas një fjallë se ka thonë, për qëtë punë, e këqyra, e kontrolova, ju nuk e keni komentu këtë punë heqë, njejtë si Bashkësia Islame në sajtë vetin... Nuk e kemi komentu rastin e lajmërimit, për lajmërimit, rastin e vizitave, qysh duhet mosill. Nuk kisha sa ty nëj instruksion. Ndoshta nuk e pas ku me përcjell detajisht, sepse ka dhe edhe njerë po them, ne ju kemi para pri këture gjera, kur këtu debate s'kanë egzistu fare. A ne, qërë du të me trajtu, dikon që i vdek në akte terroriste? Unë mendoj që u përmend dhe temi shahid pikëspari, kërkoj me gjithë respektin për gjithë, është term që nuk është në fushën e jo kompetentve të festa spjeguin këtë. Temi shahid pikëspari duhet të aqartësojnë kolegët e mi, që edhin ma mirë se unë, disa a thonë, por një pjesë nuk po e thonë, termi shahid nuk egziston në Kur'an. Kjo është një term, me sa unë edhin, mund tjetë dikun, fjalla shahid përdoret edhe përmendet në një kontekste krejt tjera. Jo në kontekstin e luftës. Normalisht, dhe nuk ka asë një dyshim, veprimet e të përmendurit që përmend shumë herë dhe më tani, janë veprimet terroriste dhe nuk dëshiroj që të shohim të rinjët tanë të cilët vërtet kanë ra prej dhe viktim e disa qarqeve të saktuara që nga pas lufta kanë vepruar për të përcilë të shkojnë gjenet njëri i cili lufton në emën të islamit e bën luftën në mënyrë të tilë, lufton që atë mënyrë, a shkon në gjenet? A mu i me qenë edhe ma specifika? A mu një ju e më kalëzua, a shkon në gjenet? Nuk shkot në gjenet me duke prejnë njerëz, me krimen bë njerëzimin, bë popullat, pa fajshme, bë civil, bë këtë qoftë. Nuk shkot në gjenet. Kurani, ne du të kthehemi Kuranit dhe të ledzojmë. Kurani nuk i garantoj ati gjenetin. Të vritet një njeri, nuk ka garantë gjeneti. Në këtë drejtim duhet jemi qarë, po më lejoni që të nuk duhet humbim ne shumë kohë në diskutimin e rastit në fjallë se është bërë lajmërimi apo së është bërë, edhe pse unë po të ishte në teritorin e komunës. Qa kështë po? Të më drejtën, ne nuk dëshirojmë që tjetë kjo rasti i fundit që ka ndodhë. Absolutisht dhe personalisht nuk do merja pjesë asë ceremonit vërrimit dhe asë ngushtime. Personalisht me ndoj, nuk duat gjykoj të tjetë. Por unë personalisht jo. Aja asë nuk është varrosa, asë nuk është falë gjenazë. Nuk është falë gjenazë. Po, kjo punë e... Ahmeti Aleselam ka thonë, vrasësi dhe i vrari janë në gjehenem. Qofë se ndodhë vrasja e dy fqinjeve për një medje, për një guri. Kjo është e njohur. Dërsa sa e përket shehid, Ademi Ashori është shehid, dërsa për terroristin nuk kemi qka me diskutu, kurse për një gur medje shkon në gjehenem, se të gjithë imamat gjithë pon kanë të për një gur medje shkon në gjehenem, e më splasin për me vranjës pafajshu. Tendencat me emërtime shqiptarët nuk i kanë njoft emërtime shehid.
ne njohim heroi kombit, dëshmori kombit. Nuk ekzistojnë të shqiptarët kanë bërë luftë kombëtare për shqiptim, jo luftë fetare. Duhet ta ndajmë. Ne kemi raste kur diskutohet edhe kohëve të fundit në disa portale tonat, kur për shembull kur fleti, ndoshta dikush flet për mjekrën apo është çështje që njerëzit flasin, po edhe Ademi Ashori ka postin. Nuk krahasohet Ademi Ashori me asnjë. Po do kam thënë luftë pas vrap kisha shkuar. Ne nuk po flasim kush ka qenë. Pa fajshëm shkojnë në xhehenem. Heroi ton nuk janë shet, heroi ton janë dëshmorë të kombit dhe martirët. Mirë. Dhe martirët. Qysh me dorë për kësaj situate? Që janë të jemi politike. A bën me vetëm ju pyet. Nëse është koha. Nuk dëgjojnë kolegët, nuk përmendet në Kur'an. Është term politik që ja kanë veshur Islamin. A bën me u kthy për fund debatit? Secili të lutem ka 1 minutë. Po, veç, po duam të di e botni fjalim hyrës të gjatë, po s'kam kallu qysh me dorë për kësaj situate. Ky është rast që mundet me na çupi gjumin të gjithë shoqënisë, edhe me na kallzu që jo ç's duhet me thirr noshta lajmrime e me shkuën, po me çka duhet me bë. Se ka ndodhur atje, ne nuk po arsyetojmë atë absolutisht. As nuk kemi, s'po thëmë që ka bo miraj. Jo, mirë keq, po, a mundi me thole një hap tutje, shumë keq ka bo. As keq s'po thuni që ka bo, të qysh, si gjyna jo, për ju vjen. Jo, jo. E keni lion hoqë, po halo që aty. Jo, edhe këto me presion ndërkomtarve, zëtë një vetat. Jo, se ndryshë se këshit bo heq, jo, jo, se ata ju ka në ljud me shkarku. Jo, absolutisht. Që co jo, ka ndodhë kjo, nuk e keni shkarku vetë nesër me njerë. Nuk ka pas mledhet kryesisë. Po, ato vendimet e mëdha me mbledhjet e kryesisë. Keni prit presionet, keni prit reagimet. Pse ju dështën, më fal, kur ka ndodhur kjo? Unë nuk e di kur ka ndodhur, jo dinë më mirë se jeni marr shumë kafir hoxhan në xhami, kafir hoxhan në xhami. E për shkak ekziston biku, nëse unë e di më mirë se ju. Në çfarë sentet që në xhami ne i përcjellim se në xhami se kur një bëhet një njoftim për një vdekje. A jeni të thonë që smunën mi përcjell, që jeni kryesi edhe smunën mi përcjell të qenxhami, se t'ju ja t'jon? Jo, ja, to e në tona, gjithë se e në tona. Edhe, smunën mi përcjell, apo thunë që s'keni fuqimi përcjell? Jo, jo, absolutisht nuk është vërtet. Se gjitha xhamiat janë tona, është prone jone, janë punëtorë të tonë, janë imam të tonë. A mundeni as mundeni? Një, do thonë nëse dikush ka marrë një veprim ai për atë, është marrë edhe vendimi kundrejt atij. Edhe kash fjalën mbaron, nuk e di pse. Po, somona, ai e keni lënë hoç, ai aty prejudikon. Ai aty prejudikon edhe mundet. Ai nuk është imam aty. Predikon aty. A vazhdonaj me prediku? Është imam dikush tjetër, sa i ka qenë kryetar, por në xhami është dikush tjetër. Ai ndalohet me prediku jo. Ai vazhdon me prediku në Kaçanik, për një e cila është në rrezik prej ekstremizmit fetar. Për një gabim, se le do të punëtori. Po. Ne nuk kemi me i bë gjyqin aty në evratin e ose më. Po pra. Tjerë keni ditë me suspendu. Po varësisht prej gabimeve që janë bë. Varësisht prej gabimeve. Domethënë, gabimi i ekstremizmit nuk është gabim trashanik, e gabimi i tjerëve që kemi rreth tavolinës ka qenë trashanik. Nuk do të bëjmë aty inkvizicionin, as njerëzve tonë. Jo, keni ditë me bëjë inkvizicionin, që të po thëmë, jo, pëse dikush... Jo, varësisht prej gabimeve, sa ato janë masën e intenzitetit, damet e kanë se cila vepër, kështu që nuk mund të trasën gjitha. Mirë, veç ta di, pëse ju kanë shkarku juve, kështu suspendim, zëtë Verbani? Di se muftiu në internova, në ka thonë, ka ndodhë një afekt në mes kryeimamit Sabri Bajgora dhe kryetar Skill Bashkisë Islame të Kaçanikut. S'po më interesojnë përleshjet, s'po më interesojnë detajet, po për një përleshje jeni suspenduar. Por edhe konflikt verbal. Për një përleshje dikush suspendohet. Edhe pa procedura, pa asgjë, vetëm televizor sot atë nuk kam me shkrim asgjë se jam raport polici, ka procedurë edhe prokuroria është marrë me këtë punë. Edhe për Ladri Muaxhirin ka raport polici që ka marrë iftar e i ka sulmuar. Pse s'është marrë policia? Pse s'ka kapën policia? S'është puna jone, na sjem prokuroria shtetit. Se mas pori biku me pastru oborin e vetë, mas ne mu marrë edhe policia. Ne nuk kemi policia shoqërisë, zonja Xhara. Ta jo, kuptoni këtë. Imamve a mund rolin, shpesin. Rolin e bashkisë islame duhet ta kuptoni më mirë. Se ne nuk mund të kalojmë kompetencat tona dhe të mirëm edhe të bëhemi gjykatës, edhe të bëhemi kadi, edhe të bëhemi prokuror. Mirë, që unë juve pyet. Cili është roli juaj me faktin që kur kemi vizituar me ekipin tonë në xhami, njerëzit, do me thonë, besimtart aty mrena, i kanë thonë ekipit tonë që edhe me dalë për këtujtë, se kjo nuk është park, edhe juve dhe imamin një qesim shkelma. Që qëfar sielë e konë gjamin e ju në qatë ditë kërë kemi raportu? Se nuk e kene raportu në polici. Që, po e raportoj, që ka përdo me bo për këtë punë? Kjo është fyrje verbale, kjo nuk është për me shku në polici. Po, une kur për ta raportoj ty, ka alzam. Jo, është kërsnim, se në qëfë se ju kanë kërsnu atë, u dash me shku në stacion polisor, me bo një... Që, une juve, se keni qenë, atë ditë kryesia keni qenë në përiftar në diaspor, s'kena mujtë mi unë zonë, jeni këtu, po ju raportoj, që ka keni me bo? Keni qenë aktivitete edhe ligjeratën në për diaspor.
Po, këtu kone kemi lënë mirë. Qështë e komentoni ju qëtë punë, qështë sielje? Në një, qështu i kam thonë ekipit tonë në gjami. Në dy, kur ka shku ekipi jonë te pamja, i kam thonë aj ka roshë hedaj, sovra. Do me thonë, i keni dy interpretimet, njëtit komunitet. Jo, Mario, po kështë i nga bërë këto interpretime? Komunitetin njërë gjemati që ka bojnë asim në përgjese që ka flasin ata. Edhe në gjami, këtë është i gjemë. Asë në gjami s'keni përgjësi që ka flasin, a? Absolutisht, do thotë sa e përgjësia është individuale, në që fëse dikush me ndonë nga gjemati, jo, nëse ju shkoni mrena, edhe e ndërëni. Ose në shpame, në që fëse ata e konsiderojnë hero, ose e konsiderojnë shahit, që kemi na? Që faj kemi na? Ju keni përgjësi mre, jeni të stimulu një sen tjil të ishku të pame, jeni të stimulu? Se është mundur që Bashkia Islame është promotori i luftimit ekstremizmit. Kushtë të që është? Na s'voj shojmë që jeni. Ju po pritni dy jave dhe s'po e suspendori njerin. Qysh jeni ju promotor të luftimit? Po bëse që është kryesuar që duhet me vazhdu. Duhet ma shumë gudzim në diskutim edhe në qasim veprimeve. Në qovë për... Në gjësi për veprimet e individve. Po, s'po flasë vetëm për... Qovë taj gjemat, qovë më shenë gjemat, nësë Bashkia nuk mund të merë përgjësi. S'po flasë vetëm për një rasë ose për një rasë jetër. Pra, po në përgjësi, me posë qarë. Tashmo, flërimi është shkarku, revoku, që shë tha, prej kryetarit të këshilit Bashkisë Islame atje. Po, revoku, po, unë po besoj që... Një element veç ka ndodhë, po këto elemente duhet t'jenë shumë matë direkte, matë qarta. Asë është i vogël, i vogël kjo në krasim me nomin që e kola di muajgjeri? Për mua shumë e vogël, por unë po flasë për diçka për cilën nuk ka egzistu deri më tash. Një standart është vendosë, tash, se cilë e din në Kosovë, se nëse bojnë thirë e tilë, kanë mu balafaqu me pasojnë njëjtë, apo, a i bje qështu vedatë. Qa pasojnë njëjtë, së është A duhet me pas ma shumë? Unë besoj që duhet edhe ma shumë. Mirë, po kjo bërë me mbështetje. Jo duke në linquë e duke bërë një problemë. Mbështetje kanë pas. Qëfar mbështetje? Që është janë klutën bëkjetë? Shumir, qëfar mbështetje për kërkoni për shëshnisë? Mbështetje e tha diçka. Nuk është ta përgjësie juna nëse dikush atje me ndonë që aj ka shku shëhit. Unë zbesoj që është përgjësie e bigut. Po e roli i bigut është i pas avendësushëm që ajo bindje mas me egzistu në Kosovë. Që kjo problemi? Ne edhe po punojme, jo mas mire dini se ne sa jemi duke punojme. Ne kime aktivitetet shpeshta përbashta. Duhet me pas shumë a shumë. Apo, me gjithë. Pse? Po, vetëm me ju ne i kemi gjithë ato. Po, edhe me institucionet tjera? Sigurisht. Sa kemi institucionet? Sigurisht, nuk po flasë për atjes. Problemi nuk është se në Kosovë, sepse kemi po gjatë këtë debateve kryesisht, po s'ka ndodhë aktërërisht. Nuk është problemi i momentit. A ndodhë e as ndodhë. Problemi është të që kjo bindja njëzve. Të që kjo ideologjia, sepse të bindja ndikon ideologjia. Dhe ideologjia është të vazhdu më për hopë. Pytja është shumë e thjeshtë. Qysh mundet, cilë do të qytetari Kosovës? Tu e përfshi edhe familjen e lavdrimi muajgjerit. Me besu që lavdrimi pas ka shku qëtë. Që kjo, nëse na mujna me spigu, dhe këtu roli, une nuk mujnë me spigu, përsa to po thamë, roli i bikut është i pas avendësushëm, roli i qeveris është i pas avendësushëm, që është e mundshme, ne minister me dhonë qëse mesajë. Pra, që kjo, roli është një civil është i pas avendësushëm, se cilë e ka rolin e vetë, por, Mirë, egziston, apo i tyllë të pytë, jo tash, a mund është nëse jesh është i civile, neutral për qeverisë edhe bikot, a mund është me konfirmu, a e ka mund e gabim që egziston edhe një përshtypje tjetër për bikun, që me një anë merë pjesë në aktivitetë dhe i thot krejt parullat e deklaratat që duhet mi thonë në publik, por një anën tjetër për vota mi asiguru vetit venin leadership, vitin e arshëm ka me pas gjedhje prapë në bikë, ka me flirton edhe bashkëpunon edhe me komunitetin politikës, edhe me komunitetin e ekstremistave, të qiftave, të ladrimu agjerit. A e kom gabim në qëtë përshtypje që egzistan për bikun, për ata që merem e qëto aktivitete që i njëftën? A të them pak ma korekt. Hajtë. Biku nuk ban përjashtem për mënyra tjera të organizimit shëshnis tonë. As për politikës, as për mënyrës të ekonomisë. Pra, po që ajo standardi, sepse vizitati mundet me thonë që po, në kuptimin e organizimit caktum, por edhe këta janë njës që të gani, se njëti element është, pëse politikanë që po bojnë, në ministrë shkon me po, e vërtet, apo kuptan ndërkash Kosova është pjesë, shkon të në shpit barë me tregu sa mjë na popunohim këtim,
Apo kupton, është në shumë raste individuale, situata e caktuar, ka standarde dyfishte. Ani jam unësh me adresu. Për çate po duhem me adresu që të përshtypje. Un po lypim më shumë guxim në veprim dhe në çarsim. Edhe më shumë se sa çao detaj. Shumë më shumë se sa çao. Bën vetëm një çarsim. Po lutem. I kum dëgju gjithmonë deklaratat e juve dhe jam i njohës dhe vizionar, por prej vitit 2001 deri në vitin 2013, qeveria e Kosovës gjithmonë e ka akuzuar Bikun për përhapjen e rrymës vahabiste. Edhe gjithmonë Biku, edhe qeveria e Kosovës e ka një problem. Gjithmonë Biku 13 vite e ka akuzuar qeverin e Kosovës se nuk po i përcjell ata të cilën vinë nga jashtë dhe dalin. Mirë po, kur flasim për sigurinë kombëtare, pluhuri me rënë sy ka dallim prej pluhurit. Po zgjidhni, për sigurinë kombëtare nuk ka kur farsinci. Sot po flasim në qershor, në fund qershor 2017. 2013 tash i kanë ndryshuar deri ata kanë qenë ndryshe rrethon. Biku edhe matutje s'ka sa të zgjuar. Dhe kjo normalisht ja mundson edhe aty në njerëzve që kanë bik, që kanë qef me bota laver, ja mundson më lehtë. Por është përgjithsi edhe institucioneve tjera me bas statusin në gjurë. Prit, ata ndëgjojmë zë njoza, dashtë me thonë diqa? To shfar po akuzëm. E shta me u lidhë në... Ne nuk e akuzë. Pse qeveria se ka bu... Nëse s'ka status në gjurë. Po. Nuk ka hapsin... Se s'po i bëni status në gjurë, Biku? Që ju pe kërkoni. Pse, për me ndalu, shfar do loj mundësie edhe të mungesa përgjësive, të autorizimeve, edhe mungesa që ndikush me mujtë me kësh përdorë. Pra nuk e akuzë, ke qartësim, saksisht konstatim që une besoj që është në të vërtetën asaj që po përbollet e Biku. Po. Më falë, Zotë Hoxha. Asë ne nuk mund të bëjmë përjashtim prej kontekstit për gjithshëm të funksionimit edhe OJQ-t në këtë rast. Ne si Ministri i Punët Brendshme kemi mbyllë disa OJQ për shkak të shtyrjes të ideve ekstremiste. Pikrisht. Kështu që... Po, veç Bikut, këne keni mbyllë OJQ-t, këne Biku s'ko statut. Te Biku është një status më i veçan për shkak të... I veçan, po, hajde mu që sa vjetë është i veçan. Definun sakt në njërët kristallt. Ne jemi shtet laik dhe po kemi shumë problem të këpërzime në qështit e fejës. Po ju akuzojnë që i keni mbyllë në mënyrë jo ligjore, se s'ju keni gjetë krejtve arsy penale me mbyllë. Po besoj që kemi dhonë mjaftë prova si shteti Kosovës, si mekanizmat sigurisë. Shumicës s'keni dhonë, veç i keni mbyllë që më dokt mirë para t'ujve. Që në koalicionin antiterrorizm, jemi lavdu prej zëvëz presidentit Amerikan, jemi lavdu prej kongresistit, senatorit McCain, që ishte në vizitës fundi, si një nga liderët në rajon për luftimin e ekstremizmit dhe terrorizmit. Po, jeni lavdu që tashë edhe prej qëtyret njëjtve, po thujnë që shkeni e vëpru. Nuk jemi të përkrym, gjithmonë e rëndësishmë është që kornizën ligjore kemi ndërtu, mekanizmat në luft kundër terrorizmit, po i konsolidojmë, por nuk mjafton vetëm në aspektin kombëtar, jemi në hap të bashkërendimit të aktiviteteve me partnerë ndërkombëtar, së shpeti shumë po besoj që do të antarësohemi edhe në Interpol pas shtatorit i viti, dhe do të kemi më të letë që t'i adresojnë në njërë më të saktë. Zotë Nisaiti, po duhe dhe ju me adresu që të përshtypje, që egziston edhe një përshtypje që ju pse i keni zgjedhjet, jeni të ufut edhe në për politik me kriju për kraje politike, duke unis për i hapit që vajza e Zotë Nitërnovës, shefit Bikut, tash po pret mu bo deputete. E që është e personale, nuk i komentoj qëndrimet edhe vendimet e personave të kandidojnë apo se të futën ndë një listë. Mirë, a që është e komentoj një faktin që kemi informatë që vota e zonës të nova mundet me u ofru për panin, me hinë qeveri, vetëm u siguru, a fatë gjatë, edhe një kryetar lëkiri në imë të novës. Nuk keni të shfrydzu antarët të familjes Bikut me shtimë politikë me posë të navenet. Kjo është gënjeshtë me madhe që kam dëgju së fundit. Po, po thuj që s'ka me mujtë me ndodhë, që vota e zonës të nova ka mu dhonë për panë, vetëm me dalë me u ofru si... Po nuk është panë që e zxedë moftinë në Kosovës edhe kryetarën në Barsis Lame. Po ka, nuk është që s'ka ndikim. Absolutisht. Ate që e zxedhë kuvendet dhe trupa zxedhore që përbën nga kryetarët e këshillat Barsis Lame dhe antarët e kuvendit, ju kështë aftuar ose t'ju i dërgojnë regulorën e zxedhive, e të lezonit të një të informoni ma mirë për edhe për organizimin edhe për... A mu një monitoru zgjedhet e ju, a mu një mi bo transparente? Pa tjetë. A mu një me kamerë një monitoru me him rena? Ato jenë publike dhe të hapra. Nuk jenë, zakonisht s'kanë qenë zëtë një vedatë, po nëse dëni me i bo në të armës... Ato përmarim pjesë, po e zëmë, me një qytetë, në që është po dujeva, të ka 30 gjemi, që ku marim pjesë 30 imam, me dy fishin e numreve të gjemateve,
Nuk e di se si mundet me qenë ma publike. Jo, kena qef këto kryesoret, këtu ku zgjedhët na internova. Po, pa tjetër, mërë, jenë të mirë së ardhë. Mirë. Faleminderit. Po, zgjedhët kryetari ardhë. Fjala e fundit, Zotin Bekim dhe Ardiona. Fjala e fundit. Një debat i mirë, mirë po dolëm prej temës, sepse harruam një fakt që gjërat janë problemi, nuk është tash. Harruam që gjërat janë grumbulluar. Institucionet tona e kanë neglizhu situatën. Veç edhe shoqënia, a ka a është shoqënia ashtu që s'ka folse mos po na shohin si. Mendoj që shoqëria jo nuk ka qenë e gatshme, nuk ka pas njohuri të zhvillimit në botën arabe. Un po them diçka. Çfarë njohurie ka një qytetar i Kosovës për pranverën arabe? Çfarë njohurie mund të ketë tash? Mund ju jeni hulumtues edhe mund ta shihni një rrezik mundohet për të ardhmen. Debatin dhe problemin, për shembull, po e marr po dal pak prej Sirisë në Arabinë Saudite dhe Katarin. Çfarë është interes, i kujt është interes në Kosovë debatuat diskutimi kriza mes Katarit dhe Saudis. Këtu mund të jetë një rrezik praqisje, sepse praqisjen dy kompet. Mund praqisjen dy kompe. Dhe këto kompe të janë praqit edhe në konfliktin e Sirisë, të janë praqit edhe në pranverën arabe. A menoni ju shumë po më intereson, mas i mirëni me luftën kundër radikalizmit. A menoni që Kosova vetë ka rrezik, mes tjera, po thuni, na paraqiten problemet që dhe na kemi me qenë herët avon shënjestër e sulmeve terroriste. Neve na duhet edhe më tutje guxim. Si shoqëri e Kosovës, na kemi nevojë për guxim. Jo, po them guxim, guximi institucioneve. Edhe i bashkësisë islame të Kosovës. A ka guxim me humor? Edhe i medjave. Edhe i të gjithë, një guxim më i theksuar. A ka guxim mes juve, komunitetit fetar, më humor, me njerëz që mujnë një kërsnu? Që? Zotni, vësi këtu është kërsnu. A jeni të gatshëm ju më kërsnu për neve me luftu këtë frymë radikale? Ne këtë kemi provuar në vitin 2009, kur kanë qenë protestat në Prishtinë, dhe ato protesta kanë qenë një lloj filli i kësaj që pasoi më tutje. Dhe ne na deklaruat, kur kemi deklaruar personalisht në medium të Tiranës, jemi kërsnu. Për drejtësinë, ne jemi kërsnu, tjerët kanë thonë që kanë thënë ndryshe. Ndryshe dhe tani po vinë në fjallet që ne kemi thonë. Unë sot për duhet të jemë pak me rezervuar. Në debatet tjera, në emisionet tjera, nuk do kurseske. Sepse nuk kemi folë konkretisht. Duam të jemi të qartë, duam të dim qëfar po duam. Oshtë neglizhu situata. Jënë grumbullu problemet, dhe tash, ne tash po marim bajraktarizm se kush po e luftën. Po bëjnë, unë po e poj, si vorën pyetje. Më të rego sa kemi portale islame në gjuhën Shqipe që shkruajnë kunder ekstremizmit dhe radikalizmit të dhënë shumë në Kosovë. Pse nuk ka? Më të rego nuk shkruajnë kunder ekstremizmit dhe terrorizmit. As kund, unë, spakun, nuk kam gjetë që ka shkruar dikush kunder që ka bërë thirje portale për flasë. Dhe nuk e kam problem flasë dhe për individ. Qofshën edhe në funksionet, qofshën edhe nësë nuk janë. Oshë qofshën që nuk e kam atë problem as pak. Nuk janë marë. Një zhvillim në botën arabe, ato portale, më më kryon të është dilema që ku shëndrë prapa tyre, për zhvillimet në botën arabe janë në një goj me njëherë, në një zë. Ndërsa, për betejën e shoqërisë shqiptare të Kosovës, kundër ekstremizmit dhe radikalizmit, nuk janë në një goj ato portale. Kjo, ajo është ajo shqetësime. Për fund, Zotni Hoxha, a menoni ju që Kosova gjithashtu një dit ka me qenë pre e sulmeve terroriste brenda në Kosove, që atëherë kena më këfilës, nuk kena me qenë duke më hu këtë problem para syve. Gjithmonë duke respektu drejtën qytetarë për respektim drejtë dhe lirive të tyre, kjo ne obligon që ne t'jemi t'gatshëm dhe vigjilent gjdo kohë, sepse Kosova natyrshëm që nuk mund bëj prej ashtim nga vendet me... Mirë, a keni indikacionës që edhe këtu kanë mendodhë? Po them që vendet me mekanizmat sigurisë bukur të konsoliduame dhe kanë të lashe, kështu që është shumë idealizm që ofse themi që ne nuk do të përbalëmi, por e mira është që ne kemi demonstru të pakte në rastin e lojës Izrael-Shqipni, që e kemi stopu një akt terrorist dhe kjo është një mostër që vendi ynë është në rrugë drejt luftimit, terrorizmit, ekstremizmit, dhënë shumë dhe gjithë dhe ditë më tepër. Njëjtë pytje, Zotë Saidi, a menoni ju që Kosova mundet me qenë prej e sulmeve terroriste brenda? Unë në këtë ditë të madhe të gjumas, në vigjilje të Ramazanit, të Bajramit dhe në fund, për fundim të Ramazanit, lusë Zotin që mbas ndodhë asë në Kosovë dhe asë një vend të botës. Dhe që Zotit falë, paqë dhe mështimi i banjëzimi. Përveç me lutë Zotin, a është të punu biku
Edhe jashtë zakonisht, Bashkësia Islame e Kosovës është ka dhënë dhe po vazhdon të jep kontribut të çmuar me të gjitha institucionet e vendit, qoftë me shoqërinë civile, qoftë me organizata ndërkombëtare, me institucionet e vendit për të ngritur vetdijen dhe për të parandaluar çdo ekstremizëm të mundshëm. Prandaj ne jemi të përkushtuar edhe jemi të vendosur në këtë rrugë, edhe ne jemi të parët në front. Këtë do të adin edhe opinioni, edhe ju. Nëse jeni të parët në front, a keni me vazhdu me orë në emision tonë, a keni me ujëdnu edhe s'keni me orë, se po ju kritikojmë? Jo, absolutisht, vetëm tjenë konstruktive edhe mos tjenë subjektive. Faleminderit që morët pjesë në debat, gjithë panelistë nderuar, shikues nderuar, kaq patëm kohë për sonte për këtë temë. E ne do të vazhdojmë me raportu edhe për sukseset tona, siç janë pushtimi i Mont Everestit, majës më të nalt në botë, e edhe për rastet kur Biku lun me dy par letra në luftën kundër ekstremizmit fetar. Në vazhdim po ju lëm me një reportazh të përgatitur nga kolegu im Naim Krasniqi në lidhje me dëmet të cilat i kanë përjetuar bujqit kosovar nga breshri dhe ngrica e fundit. Ju vazhdoni të raportoni në kallzo.com edhe deri në emision e arshëm, mirëmbesje. Bujqësia, njëri nga sektorët me mundësi të zhvillimit ekonomik dhe krijimit të vendeve të reja të punës në vendin tonë. Kështu të paktën dëgjojmë në kohë zgjedhjesh e fushatash elektorale. Asamblistë komunal, kryetar komunash e deputet të Kuvendit Kosovës kanë arritur të marrin vota duke premtuar kushte më të mira dhe siguri për bujqit e vendit. Hulumtimi në teren dëshmon se rreshjet dhe kushtet klimatike gjatë këtij viti kanë shkaktuar miliona dëme për bujqit. Dhe për kundër premtimeve dhe zotimeve të kryetarëve të komunave, se dëmet do kompenzohen shumë shpejt, bujqit ende nuk kanë marrë asgjë. Vetëm gjatë këtij sezoni, dëmet që i kanë psuar bujqit në 23 komuna janë mbi 13 milion euro. E kur i jashtojmë edhe spaku 2 milion euro dëme, që se fundmi kanë psuar bujqit Rahovecas dhe ata nga rajoni i Gjilanit, dëmet llogaritën të jenë së paku 15 milion euro. Në Rahovec, breshri i fundit dhe ngrisat e pranverës kanë dëmtuar vreshtat e zonës, duke shkaktuar mijëra euro dëme dhe ngecet të madhe në prodhim. A keni psu dëme ju nga breshri i fundit edhe nga ngrisat që kanë qenë në pranverë edhe gjatë dimrit? Gjatë dimrit, në përgjithësi, ngrisat janë gati, ku ka vreshtat, gati përapërsisht janë njëjta, është diku 30%, 25%, Kondo është diku që është edhe 100%, po ato që janë vendet më të ulta. Unë për vetë diku afër 25% jam dëmtuar nga ngricat. Breshri i fundit që ka rrahë ju ka të... Breshri i fundit që ka rrahë, mu më ka rrokë qëtu ku jemi na që të parcel është një hektare katërdhjetari, më këtu e ka rrokë, mirë po apet një 20% mujë me thonë që ka pështu, nuk është se diku tjetër që ka rrokë përshemull 100%, këtu në këtë pjesë që jam une, është diku 20% që ka pështu. Sa është kostaja për me punu një hektar me vresht për ju? Sa investime duhet me i bo? Po, për me bo një vneshtri, duhet diku afer 18.000 euro me ngrit një vneshtri të 20.000 euro. Komplet. E kostoja vjetore, për shembull, prej kitjes e lavrimit këtë vit që keni bo, spërkatja, këtu, sa është kostaja? Po, tanë vitit, i kom afer 10.000 euro shpenzime në kretë qëta 5 hektar, 4 hektar shtatë. Sa jenë tyrat? Tu i mos logaritë fëqin time punëtarë. Tyrat, sa i keni, sa pare fitoni për kësaj pune? Po i vjetë ko marë 34.000 euro, komplet, minus 10.000, do 24.000 euro, plus 4.700 euro këllon qeveria subvencione direkte, që kjo është. Për këto dame që i keni pësu, a i keni, a është i njëftum Kuvendi Komunal Drejtoria Bujqësisë? Po ata po thojnë që, po në gjofë në gjofë edhe mos më dashë më në gjofësu, ata duhet pëse për ata kanë pa, kur ka rrë breshën s'ke mujtë me më shef, orë në sen që shijit, kanë qenë në për terenë, po thojnë, doj kemi pa do komisione, kush kanë qenë, nuk e di, mirë po, zdojër kër bjenë breshën, vetë një sojër si kur milicije që thotë, hajtimet vazhdojnë edhe këto përdojnë, këshojmë edhe mo, shri durët për mëris. Njerë për njerë s'ka kur që. A e ka ndalë ndihmë dheri tash? Jo, pe këtyne vërshimeve ose ngritëve, kur s'kemi marë kur gjëjqë. Veqë rapsh për bojnë, si do mos para zgjellet të bojnë të psi kretë. Bujqit tjerë cilët kanë pësu dame këtu për rrëth në këtë zonë, a janë kompenzu dhe rritash, diçka? Pa, të ishën kompenzu, ishën kompenzu dhe une. Unë nuk jam a qikë pëjtynve. Nuk kam kompenzu kërkoshiq. Ka pas edhe viteve të kalume? Ha, viteve të kalume ka qenë edhe shumë, ma shumë,
po në piesën tjetër pak, unë në është nga të piesë mirë, po piesën tjetër, po asë vjetë nuk e në konë pëzu. Asë një vjetë, jo veç, po asë një vjetë iqë. Në të vjenë dikush një dokument që ka dhënë cent. Shumë kolla është ajo. Së nuk me thonë diçka, mirë po në të vjenë dikush një dokument, si kur në që po shohë që i kara breshni, u mërdhi po shijet. Në të vjenë dikush një dokument që ka... Mirë po thash po thonë që dojnë me ndru, dojnë me bomin një farë sigurimi, shteti me pagu diku 90% ose diçka 10%, mirë po kjo thirët prit më garë, sot dhe lëbarë. Senet duhet me levit shumë shpejt. Mirë po levit e shpejt nuk ka, nuk e di. Nuk jam i menqëm. A pret që ka me pas në talmën sigurim për sektorin e bujqësisë? Po na kemi pas të unë është një fjalë popullore, thotë, në bajrën këndash me martu, ka thonë, pa, nuk se nësop nuk besoj. A unë e pa pas, diçka me levis nuk besoj mo. Politikanëve nuk e besoj hiq. Se njerëz, do më thonë, totalisht që ka ndështu në fjallë. Për vrështarët e Rahovecit, deri me tani nuk ka pasur asnjë kompenzim për dëmet. Të vetmit që janë parë në teren, si pas tyre janë zyrtarët e komunës, të cilët me vone e skandal për t'i vlerësuar dëmet. Sa vresht keni të mbjellun, zëtë jazinë? 5 hektar. Për këtune 5 hektarve, a ka hapsirë që ka prejkë breshi? Po. Sa është hapsirë që ka dëmë? 1 hektar e 4 hektare. Cila është vlera e domit? Vlera e domit që ta është i dhëtë komisioni, parafarsisht. Dhëtë me ditë ata. A ka dalë komuna, drejtoria, bujqësisë? Valaj, asë kush. Për moment, asë kush nuk ka dalë. E viteve të kaluara, a keni pas raste kur ka prish bresh një mrazi? Po edhe vitin e kaluar ka pas breshi, njëjtë pjesë, po askush nuk ka. A jeni kompenzu? Kur gjo iq. Për damet që keni pas? Iq kur gjo. As bile s'kanar me pa. A merë një grante, subvencione për Ministrisë bëjqësis? Subvencione marim për Ministrisë bëjqësis, po për bresha kur gjo iq. Na kanë thonë që formu komisioni, e dina na pjesën ku ka prejkë breshe, po kur gjojtë se janë në mërë. Edhe vitin e kaluar edhe si vjetë keni pas dame? Po, njëjtë pjesën edhe vitin e kaluar edhe si vjetë. Po vitin e kaluar e kom pas ma shumë pëse u konë në rushi i pjekënë, edhe i ka kap, diku 4 neshtë mi ka kap, po si vjetë, falë zotë i veçdi. E ka ku alanë është e kap edhe ma shumë. E dikush tjetër a është kompenzu, apo vetëm ju si s'keni marrë? Vallaj nuk e dim për ato. Për moment kërkush s'u lajmëru për diçka me kompenzu. E çka po e thonë komunë, Ministri i Bujqësisë, çka po e thonë? Komuna po thotë na e kena formu komisioni, po komisioni e la skandal me këqirë, na e dina parafarsisht ku e ka kapë, e që ta është ta këqirim ku e qesë. E so pare mëni me fitu ju për gjithë soj vreshte që keni mbilë? Po duhet që ta është varët për tregut. Për shamëll vitin e fundit? Vitin e fundit se di bashta këta, se edhe vitin e fundit e ka prejkë bresht. Ajo shumica u këndasht me gjujtë rushin, shumë pak e kena marë rushin. A ishtë dasht komuna, Ministria Bujqësisë? Komuna ishtë dasht me njerë me darë me mikëqirë, jo qëtasht se qëtasht të veç fleta ka ndalë, u rritë të njështë, qëtasht së mund edhe me vrejtë që e ka prejkë bresht, po u konë fillim me njerë, këndasht marë me pa, e mi në qizu e mikëqire, me vlerësu, e që ta është të dishka me thonë, që ta është të veç janë rritë në ishte, ata punojnë. Fejm Fetoshi, drejtori bujqësisë në komunën e Rahovecit, tregon se dëmet që i kanë pësuar bujqit e Rahovecit, kapin shifra milionëshe, dhe vetëm nga breshër i fundit, dëmet si pas ti, janë mbi 1.160.000 euro. Me gjithë logaritjet, komuna nuk premton shumë për kompenzimet. Bugjeti komunal është destinuar në resort të tjerë. Dëme ka pasë, në fillim të këti viti ka pas dëmën nga ngricat e mëdha që kanë qenë, dhe në minus 25-28 gradë Celsius. Dëmët e dyta ka ndodhë në pjesën e dytë të prillit, ku pat ngricat e vogla, por atëherë bimet që dini ka qenë shumë të ndishme për shkak të fillimit të vegetacionit. Dhe në pjesën e dytë të majt kemi pas një rebesh breshëri, i cili në zonën ku kara ka shkaktua dëme të mëdhaja gjerë në 90%, për fatë mirë nga kjo e keqën është që dëmi ka qenë një reze jo ashtë të madhe në kërë kjetë prasësh teritori komunës të Rahovecit. Sa është vlera e dëme? Po,
nga çdo fatkeqësi natyrore që ndodh, komuna më njëherë krijon komisionin profesional për vlerësimin e dëmëve, i cili del në vend ngjarje dhe vlerëson dëmet të shkaktuara. Dhe edhe në këto raste janë bë raportet për vlerësimin e dëmëve, të cilat janë procesuar dhe janë protokoluar dhe të njëjtat janë dërguar edhe në Ministrinë e Bujqësisë. Deri tani flitet për dëme mbi 3 milion euro, kur kjetë parasysh që dëme më të mëdha janë shkaktuar nga grica dhe në prill nga i ftohti, ndërsa 1.106.000 euro kemi nga dëme nga breshe i fundit që ka ndodhë në fund të majit. Flasim për dëme në vlera milionçe, ajo është dalë në ndonjë formë në ndihmë këtyre bujqësve që janë prekë? Jo, kemi premtime këtë vetë si nga Ministria Bujqësisë edhe nga qeveria. Për fatë mirë patëm zgjedhjet dhe të gjithë politikanët, kur të qofë që e krijon qeverinë e re, do duhet që t'i mbajnë premtimet se do të kujdesen për femerë. Unë dhe më mendoj që është mirë me u kujdes për femerë, kur dihet që femeri është kategoria më e vyer dhe që po kontribuon më së shumti si në vetëpunësim, po edhe në zhvillimin ekonomik të Kosovës. Deri këtë vit pra nuk ka pas kompenzime të dëmeve. Vitin e kaluar kemi pas po ashtu dëme enorme, si nga vërshime dhe dyha kemi pas breshur, dhe kemi pas vetëm një kompenzim formal, apo modest, më mirë me thënë, për 24.000 euro që ka në ardhë dhe ju ka shpëndar femerve, edhe ato një pies e vogër e përqindjës se dëme që shkaktuar nga vërshimet e jo nga breshurit. Ju si komunë, si drejtori për bujqësi, a ju keni ndalë në ndihmë këtyre bujqësve? Ndihmën ato që ka ne mundemi me dhonë e japim, drejtoria për bujqësi ka një budget tepër të vogël, edhe ai budget është dedikuar vetëm për investimi kapitali, nuk është për kompenzimin e dëmeve. Dhe në këtë rast, jo vetëm drejtoria për bujqësi, por edhe komuna nuk ofron mundësi të kompenzimit material nga dëmet të shkaktuara. Çka më thon atë për bujqësit? Komuna nuk ka mundësi me dalë ndihmë, Ministria e Bujqësisë nuk ju del ndihmë. Ku po mbet? Tani, unë mendoj që ndihma nuk është vetëm në aspektin financiar. Kur dihet që në aspektin financiar është esenciale, por në kuptimin e shërbime të ndryshme, ne jemi, ndoshta është mungesë modesti, më thënë, po jemi goxha mirë afër fermerëve, dhe për këto kemi edhe lëvdata ndaj fermerëve që jemi për çdo breng të tyre, jemi afër fermerëve. Kemi organizue këshillime të ndryshme, kemi organizu trajnime, Rahoveci në këto vitve të fundit, por ka edhe një problem tjetër nga sëmundje të mëdha, por këtë posaçërisht në parim kultur, në po paraqitet një sëmundje shumë e rrezikshme edhe që po bën kërdi në kulturën e specit. Në vitin e kaluar kemi bërë një konferencë ku kemi thirrë të gjithë aktorët dhe institutet si shtetërore ashtu edhe kombëtare, ka pasur nga Shqipëria, oshtrar në përfundim o identifiku paraziti dhe këtë vit jemi të marrë një sistematike me këshillime të fremerve një që të bëjnë masa preventive që sa më pak të jenë të ekspozuar nga kjo smundje. Pra, me një fjalë, gjithë dhe gjithë shka ne mundemi, shka është mundësia jo në ligjore, po edhe financiare, ne jemi këtu për fremerë. Dëmet mëdha në plantacionet e bujqve janë shkaktuar edhe në zonën e Malisheves. Bujku Vehbi Hoti ka të mbjello 74 hektar mol, por prodhimi pritet të jetë për 90% më i ulët se vitin e kaluar. Vitin e kaluar, bujku kishte arritur të vjel mbi 600 ton mol, por si vjet nuk shpreson se do i vjel atë 70.000 kg prej tyre. Temperaturat e ulta që mbretruan në muajin prill kanë dëmtuar mbi 90% të prodhimit të mollës. Pi ngricave të pranverës jemi prek dikon 90% të prodhimit, për shkak se në vitin e kaluar i kemi marrë pe qisoj parcelës rreth 600.000 kila mol, kurse në vitin si jemi tash, mbi 70.000
nuk kemi shpresë. Po. Mirë, këto dame që keni psu prej ngricave në pranverë, sepse molla në atë kohë ka qenë koha e lulës, lulëzimit, po. Vegetacioni. A ka dalë komuna, a është vlerësu dami në këtë parcelën e juaj? Po, është dalë drejtëria bujqësisë, është dalë kryetari i komunës, dy herë, edhe kem vlerësu deja ato, so neve nga ka marrë menja si është reale. Sa është dami që e keni psu? Dami është total, me pjesën si nuk e përmenda, me fidonet e arrës, arrin mbi 450.000 euro. 450.000 euro për llogaritën dëmet që keni psu. Po. Edhe a prisni që keni më u kompenzu për këtë dëmë? Më merr mendja se po. Nga kush? Nga kuvendi komunal i Malisheves. Kuvendi komunal i Malisheves zoti Hoti ka të gjithsej drejtoria e bujqësisë buxhetin total e ka 400.000 euro. Po nuk është të thonë më mbështet çdo bujk 100%. Një mbështetje simbolike. Çka presni? Pra dikun 30% dëmit me paguën kuvendi komunal apo ministria e bujqësisë në bashkëpunim me kuvendin komunal. Murat Hoxha, drejtor i bujqësisë në komunën e Malisheves, tregon se dëmet që kanë psuar bujqit kapin shifrën prej mbi 400.000 euro. Ai thot se si komunë nuk kanë mundësi të ofrojnë kurfar kompenzimi atyre që u dëmtuan nga ngricat pranverore. Nga kërkesa që na kanë ardhur në zyrën tonë, të gjitha ata fermer bujq që kanë bërë kërkesa, kemi vizituar, kemi formuar komisionin për vlerësim dhe kemi dalur në teren. Diku drejt tani llogaritën vetëm nga kërkesa që kanë ardhur diku 600.000 euro që janë dëme, plus tjerë që kanë pasur më pak që s'kan bërë kërkesa. A keni dalë ndihmë si komunë të bujqve të cilët janë dëmtuar nga ngricat? Po, si komunë e Malisheves nuk kemi buxhetin as sa të mbulojmë gjitha këto dëme, por vetëm ka fermer që ka diku të gjitha ato të mblidhen, ka dy fermer tre bën 400.000 euro dëme, nësa gjithë buxheti i bujqësisë pyllëtarisë dhe zhvillim rural është 400.000 euro këtë vit. Isuf Cikaqi nga Ministria e Bujqësisë tregon se mundësitë buxhetore që ka kjo ministri për të mbuluar dëmet nga fatkeqësitë natyrore janë të limituara. Ai tregon se janë vetëm 500.000 euro që këtë vit janë ndarë për kompenzimin e dëmeve, ndërsa rreth 13 milion dëme të përllogaritura nga komunat do mbesin të pa kompenzuara. Deri në gjysmën e muajit qeshor, kanë arritur raportet nga 23 komuna për dëmet e shkaktuara nga fatkeqësitë natyrore e ngricat e vonshme pranverore dhe breshi. Dhe bazuar në ato raporte, që i kanë përgatitur drejtoritë komunale për bujqësi nga verifikimi i pjesëshëm, nuk mund të thonë që bëhet 100% në teren, rezulton që dëmet janë mjaft mëdha, kalojnë shifrën 13 milion euro dhe tash janë 23 komuna. Jo të gjitha komunat i kanë dërguar raportet ose edhe jo në të gjitha komunat e shkaktuar dëmi. A cilat janë ato komunat që kanë psuar më shumë ti edhe cilat janë kulturat bujqësore, cilat janë dëmtuar më shumë? Ngricat temperaturat e ulëta që kanë marrë këtë vit gjatë dimrit, normalisht që dëmet kryesore kanë shkaktuar në sektorin e Vreshtarisë. Po bazuar në këto raporte që neve i posedojmë, del se komuna Rovecë është nga kjo shumë totale, që thash mbi 13 milion është vlera dëmave, komuna Rovecë është komuna më e dëmtuar me mbi 2 milion euro dëmë në bujqësi. A ju keni dalë ndihmë në ndonjë formë deri tash për bujqësit që janë prek nga këto fatkeqësi? Ministria e Bujqësisë deri në vitin 2016 nuk ka pasur fond ose mjete të ndane për kompenzimin nga fatkeqësitë natyrore. Neve çdo herë kemi grumbullu informata nga tereni për më ditës se sa më vlerë totale dëmit, por mundësia kompenzimit ka qenë minimale nga se s'ka pasur fond ndonë të veçantë për këtë çështje. Edhe pse Ministria e Bujqësisë disa herë ka bërë kërkesa për projekte të tilla në qeveri me arsyetim, po për fatkeq nuk ka pasur mjetet ndonë. Për herë të parë vitin e kaluar, domthonë në vitin 2016, janë dhënë 500.000 euro me linjë të veçantë buxhetore për kompenzim të dëmave, edhe këtë vit domosht shumë e njëjtë, janë 500.000 euro të ndonë për kompenzim të pjesëshëm, zëra flasëm të fermerëve të cilët psojnë dëme nga fatkeqësitë e ngricave. Flasim për dëme me shumë milionshe, drejtor, edhe dëme nga fatkeqësitë cilat nuk mund menaxhohen nga fermerët. Qysh me hor ndihmë vetëm me 500.000 euro? Shuma është mjaft e vogël, 500.000 euro ndonë.
më mirë është tani që më bashkë më se s'kan qenë asnjëherë e ndonë deri në vitin 2016. Megjithatë prapë më shumë e vogël në raport me dëmet që shkaktohen për çdo vit. Se thashë çdo vit të tjerë neve i grumbullojmë dëmet, i grumbullojmë raportet për dëmet dhe normalisht për çdo vit ka dëmet në territorin e Republikës së Kosovës nga fatkeqësitë ndoshme. Kjo shumë është mjaft e vogël, neve do të bëjmë do ta shqyrtojmë mundsinë dhe të bëjmë ndoshta kërkesë në qeveri dhe në Ministrinë e Financave që për në pjesën e dytë vitit të shqyrtimit të buxhetit të shqyrtohet mundësia e rritjes së shumës së kësaj shumë që më për 500 mjerëve, me mundësit të kubenzimit të pjesë shumë të fermerve nga që e është vlera domëve është mjaftë e madhe, mirë po mundësit aktuale janë këto. Cikaqi ka treguar se në bashkëpunim me Bankën Botërore kanë filluar një projekt i cili përfshin të gjitha komunat për mes e cilit synohet të informohen bujqit dhe fermerët për rëndësinë e sigurimit të produkteve të tyre. Është marrë një rrugë mbarë, tani, sepse Ministria e Bujqësisë përmes Bankës Botërore dhe me IFC-n kanë nënshkruar një marrëveshje që është në shasja për parë që të shqyrohet bëndë diçka konkrete për me arritë që me u bo një pilot projekt, që mi fillim e pilot projekt për sigurimit bëjësore, shpresojmë, nuk e thamë do të me sigurisht, po shpresojmë shumë që kjo do të fillon të implementohet dikon nga viti 2018, vitin arshë. Bujku e Shrem Hoxha thot se deri me tani kanë marrë vetëm fjalë. Ai tregon se sahar që kanë zgjedhje marrin premtime nga më të ndryshmet. Mirë po, me të përfunduar fushatat elektorale, gjithçka harrohet. Po im ata ishin interesuar mu kanë fushata me zgat pak më shumë edhe ditë s'ka kush më interesuar mu. Kjo ka shkuar nuk po merr mendje që bëhet diçka. Po vesh po flitë kush jasë bëhet. Nuk kur farë mbrojtje s'ki, kur farë sigurimi s'ki, Mbi 13 milion euro dëme u janë shkaktuar bujqve të vendit nga koha me breshur dhe ngricat pranverore. Zyrtarët komunal dhe ata të Ministrisë së Bujqësisë treguan se nuk kanë mundësi të kompenzojnë asnjë të dhjetën e këtyre dëmeve, ndërsa bujqit do presin për premtime të reja në këtë drejtim.